Mirëmbrëma të dashur shikues, mirëmbrëma ju që po na ndiqni në ekranin emocional televizion. Jemi në natë me Aulonën në një emision i cili do t'ju trondis. Sot është një emision i cili do të mbahet më ngjat dhe do të flitet shumë për gjëra që do të ndodhin këtu sot. Akoma nuk më besohet se çfarë kemi përgatitur dhe çfarë bombash do të plasim. Për çfarë bëhet fjalë? Po i çu për asgjë. Kote tha se emision se gjithmonë do kemi të njëjtet personazhe, do të thonë. Personazhe do thonë gjëra interesante, do japin ca lajme, do bëjmë ca intervista, jo se është ndonjë gjë kështu wow, po tash futem dhe njërin kështu të bëj siç bëjnë gjithë portalet që i lexon ku do të nisim me tituj bombastike. Ju nuk t'i besoni syve se çfarë ka ndodhur. Shokuese, tronditëse, etj. Me radhë, ndërkohë që kur hap artikullin, fakt, thjesht lexon, ku dion se çka ka ngrënë Luizi për mëngjes, apo një recetë me avokado dhe me vezë që nuk e kishit provuar kur më parë. Dhe nisi pikërisht nga kjo moda që ka shumë vite në fakt e portaleve tona, thash, po e provoj dhe unë, po bëj një eksperiment në thojza, nisur nga një lajm që qarkulloi para disa javësh, një deklaratë që unë bëra në lidhje me Louise Eilin, dhe se si po mos fitonte, do DJ Tirana. E po mendoja, si do ta kishim pasqyruar këtë lajm, portalet e ndryshme, ato portalet kryesore, MNZ, që gjithë ne lexojmë çdo ditë. E nisi me të parin, për shembull. Është syri.net. Si do ta kishte pasqyruar, si do të ishte titulli? Socialistja Aulona Musta trondit shqiptarët. Ja çfarë për tracarin e demokratëve Louise Eilin. Dhe njerëzit do thoshin, "Oh, po, po, çfarë ka ndodhur?" Kur të lexonin artikullin, asgjë. Kalojmë tek një tjetër, është News Bomb. Aulona Musta plas bombën. Gati TV. Ok, se portalet në njëherë shkruajnë edhe me gabime, ju të gjitha keni vënë re, madje shpesh shkruajnë me gabime. Gati ti vej zjarrin Tiranës për Louise Eilin. Shumë mirë. Këtu do më kishin pëlqyer njerëz, do kishin thënë bravo Aulona, do më kishin komplimentuar, do kishin rathpollur sa se do lexonin fare artikullin brenda si gjithmonë. Kalojmë tek portali tjetër. Shqiptarja.com. Aulona Musta gati ti vej zjarrin Tiranës për Louisin. Ja pamjet me dron nga pjesëmarrësit në protestën e saj. Pa, pa. Edhe vet kur i lexoj këto, bëhem kurioze dhe them që prita lexoj një brenda çfarë po ndodh. Ç'është kjo protest që po organizon Aulona për Luizin? Ka mbaruar Big Brotheri. Kalojmë tek një portal tjetër. Jemi tek pjesa e showbizit tani, pak më roz. Anabeli do shkruante: Aulona Musta dhe deklaratat e saj për Luizin. Përse të ushtruarit e tepërt në palestër japin më shumë pasoja negative se pozitive? Pa lidhje fare domethënë me deklaratën time, por çfarë rëndsi ka kjo? Rëndsi ka të bëjmë një titull që është interesant. Icon Style, Aulona Musta piromane, ja çfarë është e gatshme ajo të bëj për Luizin. Interesant si titull. Shkojmë te një tjetër gazetë showbizi, portal showbizi. Kryefjala, Aulona Musta i vë zjarrin Tiranës, pesë arsye pse duhet ta ndez flakën tek bashkia. Se normalisht kryefjala do që t'i bërë flakën bashkisë, kështu që në atë rast, edhe pse nuk ka lidhje, e vendos në titull. Por kemi dhe sportin, kemi dhe gazetat e sportit, se nuk mund rria unë me emrin Musta, mos kisha një titull bombastik në një gazetë sporti. Panorama Sport, vajza e Perlat Mustës gati të djegë ekipin e Tiranës që ta fitoj kampionatin Partizani. Mund t'ishe bërë dhe Vllaznia në fakt, nga që Luizi është me Vllaznin, po gjithsesi, kjo ishte një ide se si portalet edhe kryesisht titujt që ato vendosin tjetërsojnë çdo gjë, çdo lajm që prodhohet, çdo intervistë, çdo personazh që i ka zënë frika çkretët dhe të flasin. Prandaj nëse i vini pak gishtin kokës dhe përpiqeni të bëheni pak më të mirë, nuk na bëni keq, përkundrazi, na bëni gjithë mirë, jo vetëm ne, por mbi të gjitha audiencës që ka nevojë të edukohet pak nga portalet apo jo. Shkojmë mirë tarë të flasim. Edhe pse në fakt kjo fjalia blogeria e parë shqiptare është bërë çiksi përsëritëse sepse e dëgjojmë shpesh, në fakt ajo që kam përballë sot është më të vërtet në mos e para, një ndër ato të para fare që i numëroni me gishtat e dorës njëre një kohë blogere. Është gjithmonë me stil, gjithmonë e qeshur, gjithmonë shumë aktive, Angelina Kotori. Faleminderit që jeni në natën e Aulonës.
të jesh blogere, influencer, sot është si të jesh personazh publik. Dhe ndonjëherë ka shumë shumë peshë dhe ndjekës dhe dëshirë për të mësuar. Si amin. Shyqyr. Po, është jo, vërtet. Po, e vërtet është. Domthon, influencer tani kanë zënë një peshë shumë të madhe në media sociale dhe jo vetëm aty. Dhe për këtë ndjem shumë mirë. Ndjem shumë mirë, nuk ma priste mendja në fillim në fakt. Kur ke nisur ti, ka qenë para 6 vite, 7 vite? Jo 6, ta ulëna, kanë kaluar gati 12-13 vite. Po, dhe ti dhe Fatma keni qenë të parë që më keni mbështetur në rrjetet sociale si Instagrami, me anën e story dhe postimeve, kam qenë në radio me ju. Dhe kanë kaluar shumë vite. Nuk e di që ishin kaq shumë vite. Po, 12 vite, po. Të paktën 10 deri në 12 vite që ti je me sigurt, po. Dhe kur e nise, ka qenë thjesht. Shiko, kur e nisa ka qenë një shpenzim i madh monetar për mua dhe familjen time, më duhet ta them të parë. Domthonë ka qenë një gjë që unë nuk e dija ku do shkoja, përderisa po e bëja, as nuk e kisha idenë që influencer mund të kishin rëndësi në të ardhmen, apo që ne mund të kishim benefitet tona, siç kemi tani fal punës tonë të madhe padyshim. Po pse e bëje? E bëja se e kisha shumë qef shopping, ta gjoja lek, të bëja pazar me veshje, të bëja foto, të tregoja jetën time në Instagram, dhe pse dukej pak e çuditshme në fillim, por e kisha qef ta bëja. Pa e ditur se ku do arrija fare. Dhe kur fillove që të vilje frytet e punës tënde? Të paktën 4 vitet e fundit. No, që do me thënë, për shumë vite... Për shumë vite... Ke shpenzuar më shumë se sa ke fituar. Kam shpenzuar dhe do të çdo dalje time them faleminderit mami, faleminderit babi sinqerisht, se jo ja u kam nxirr jetën. Ka pasur momente që ata në fakt kanë thënë gjithë. Kanë thënë dhe un kam patur gjithmonë një slogan timin, do ja u shpërblej një ditë. Mami, lekët nëse flasim për pazaret e vogla që bëja gjatë qëndrimeve në dyqane, në qendra tregtare, ma do ta shpërblej një ditë, lutem, duhet kjo bluza, më duhen këto. Ka qenë pak e lodhshme, e sikletshme, por që tani kur shikoj se sa mirë ndihem dhe sa popularitet kam krijuar, ndihem mirë. Edhe ata ndihen mirë, besoj. Po, patjetër, po, shumë. Në fakt, po jashtë problem. Vërtet, jo, vërtet shumë, po. Ka ndodhur ndonjëherë që të kanë dënuar në thonjtë dhe të kanë thënë, nuk të japi më lek, u mbyll rubinetin. Po, kanë thënë, patjetër. Dhe i kanë mbajtur? E kanë mbajtur, po. Si e ke bërë? Po, kam thënë do kaloj, është fazë momentale një, ja, hajde, bëja si bëja. Pasaj, unë janë natyri që me të qeshur i bëja për vete dhe ja u prisha mendjen. Sot, për të gjithë ata që na ndjekin dhe që ende nuk e besonin që ti je një blogere dhe influencer fiton. Na trego pak. Si është? Si funksionojnë bashkëpunimet? Si fitohen këto lekët? Shiko, padyshim pas një pune të madhe nuk ka asgjë for free apo nuk ka dhe pagesa nëse mund të flasim. Unë nuk e di me ty, ndihem ai sikur jam në kafe dhe po flas sikur të jem kafe. Po këtu ashtu jemi. Po, kështu që sigurisht që kjo është një punë, por punë e modernizuar e quaj unë dhe punë në kushte shtëpie. Domethënë, fitimet sigurisht që janë të kënaqshme të paktën për mua, ndoshta dikush mund të ketë objektive akoma dhe më të mëdha dhe nuk kënaqet asnjëherë. Unë jam gjithmonë me këmbë në tokë, duke mbështetur bizneset ashtu si bizneset më mbështesin mua. Kështu që e kam një punë të mirë fillt, mund ta quaj. Në qoftë se para 2 vitesh në një intervistë nuk e mbaj mend se ku kam thënë që jo, nuk është punë, vazhdon është pasion. Sot them që është punë. Dhe kjo tregon që këmbgulja shpërblet, bashkë dhe për të gjitha ato të rinj që na ndjekin tani dhe jo domosdoshmërisht janë duke bërë një gjë që ka lidhje me content creation. Po, çfarë lloj pune? Që nuk po marrin frutet. Duhet të investosh shumë që ti të arrish ato frutet. Ti vetë, ke pas momente ku ke dashur të dorëzohesh apo je mërzitur? Më beso fare, Ulona. Do të thënë Instagrami ka dhe këto ulje ngritje dhe jo gjithmonë shikueshmëria është on top ose mund të jetë siç ti në momentin që ti bën diçka të veçantë udhëtime etj etj, a besoj më kupton që shikueshmëria rritet akoma dhe më shumë. Mund të jetë shikueshmëria e ulët në bazë të ditëve dhe them s'ka problem, vazhdo, posto, mos e vri mendjen dhe nëse nuk merr komente pozitive ose edhe negative qofshin ato. Merë komente negative? Marë, jo sa më parë, ndoshtë ata një më shikojnë më serios dhe duke qënë se jam bërë mami, po më parë merja shumë, tani jo. Tani nuk marë. Jo, pse nuk pse merje më parë komente negative, cilat ishin ato, se ti je një personazh. Po nuk i pëlqenin kombinimet, nuk i pëlqenin flokët blu, nuk i pëlqenin flokët lila, je si papagalli, ashtu, do më komente negative kanë, do më ashtu, tepër në Shqipëri, që janë të pranishme, jo vetëm Shqipëri, dhe jashtë shikoj komentet e blogerit e huaja pa dushim që ka, po unë them janë ato që e mbajnë do njerë gjallë Instagramin. Se komentet të bukura bëjmë gjithmonë dhe gjithmonë, po duhem pak ato, të kanë dikuar? Të kanë dikuar ndë njerë? Jo, jo. Si, ose ndoshta po kur e mendoj tani, ka patur rase që dhe jam mërzitur dhe më është bërë një si grop në stomak,
Por ka kaluar shumë shpejt. Por nuk ka ndikuar ajs për shkakun se ti të ndryshon stilin tënd apo? Jo, absolutisht, absolutisht fare. Çdo gjë ka ardhur sipas stilit të jetës time. Çdo ndryshim si në lukun tim apo në mënyrën e jetës time ka ardhur me moshë, e quaj jo ndryshime me moshë. Dhe në fakt shohim ndryshimet tek ty, e bën mbasi ke qenë po thua se gjithë jetën bjonde, bjonde, pink, lila, blu, mbaj mend në fillimet e mia, por shiko, duke kthyer kokën pas, këto eksperimente më kanë ndihmuar shumë edhe për të krijuar pak famë, në thonjë, ose për të rënë në sy në rrjetet sociale si Instagrami, si YouTube, TikTok akoma nuk e kam nisur. Po pa ç'ne? Nuk e gjej veten shumë. High five. Edhe unë nuk e gjej dot veten. E di që aty e merr atë vrullin e madh, por nuk e gjej dot veten. Mundohem ndonjëherë, por nuk dal dot nga natyra ime. Aty ndoshta duhet të përshtatesh pak më shumë. Edhe ka vajza që përshtaten shumë mirë dhe duken shumë shumë bukur, por unë nuk e bëj dot. Pak ndër tani, mbase do të gjej frymëzimi dhe do e bëj, nuk e di, nuk them asnjëherë kurrë, nuk më pëlqen, ndjek TikTok-un, shikoj vajza. Dhe djem, këngëtar, meme, çfarë nuk ka, domethënë kënaqesh, por që akoma nuk jam përfshirë vet. Edhe ishim te ndryshimet e tua, tani të shohim. Blune, bëre buzët para disa kohësh, sot je kthyer natyrale. Pse ndodhi ky ndryshim? Flokët që mbas shtatzanis, kur ngela shtatzan, vazhdova me këto të vjetra që mos i lyej flokët kur je shtatzan dhe thjesht vajta bëra një lyeje natyrale, u bazova tek rënja, një ndryshim për më të qenë më afër natyrales dhe thash sa të lind do shkoj do i dekoloroj, do i bëj bjonde, unë nuk ri kështu, nuk është vetja ime kjo, nuk jam unë, po do ti duke u parë hera herës në pasqyrë, duke dëgjuar dhe njerëzit afërmit e mi që ja u dëgjoj shumë fjalën si motrat edhe mami, edhe bashkëshorti padyshim dhe Kristit, që je më mirë kështu, mendoje të qëndrosh, thash, okay, që ka më mirë kështu dhe flokë e mori veten, se ishte si antena ulon, nuk e egzageroj. Po të shikosh postimet e mia atëre, flokët kanë qenë nuk e di si rria, vetullën e nxiva shumë, nuk e di dola jashtë vetes timen, ose mbas e shkojmë mbas trendit momental. Ishte një presion mbas e që ndjeve mbas edhe nga shoqëria e Instagramit, po them shoqëria në tërsi, jo, në tërsi jo. Si i kërkon vajzat, imazhet. Jo, se unë nuk është se isha shumë e përfshirë, ose ti më përfshin në botën e televizionit dhe mund të duhet një imazh më i kuruar, të më të shikon, duhet të ndryshosh diçka, erdhi natyrshëm. Me ndryshimin e flokëve, pasaj hoqa vetullat, se nuk lejoj as mikroblendik gjatë shtatzanisë. Domethënë, për mua shtatzania ka qenë gjithë gjyra që kanë sjellë ndryshimin dhe prandaj them që çdo gjë ndoshta është dhe me moshë. Nuk e di kështu mendoj unë. Me mosha jote, si thot me moshë sikur ti. Po mimi bajta 30. Po mimi e reti, ne po shkojmë 40 edhe po ankohem me sistemin gjë. Edhe pastaj buzët i kisha egzageruar, nuk e di, ti besoj mi kishe vënë, se gjithë i kishin vënë që buzët kishin shkuar too much. Unë t'i kisha vënë re, me gjitha t'unë jam parimit që kushdo mund të bëjt qëfar të doj përsa ko ndjetë mirë vetë. Dhe unë ndjesha mirë, dhe i në momenti që e pashë ishte too much. Erdhën dhe 2-3 komente me spec në Instagram, në fakt që mi vu në duke, se në njerë njeri u okej, okay, është ndjetë mirë, po kur ja vëre, ti do thua shumë se ti kam vërë edhe të afërmit e tu, pa tjetër, pa atyre si ja u vija veshin unë, se thosha këta janë shumë natyrë, duan këto gjërat shumë natyrale, minimaliste dhe i thosha se nuk merr një vesh jo. Se të thoshin edhe njerëzit e tu. Pa dyshim që po, çdo herë që shkoja bëja buzët, kjo është gabim, domethënë. Dhe doli fjala që të paktën në tiparet e mia ishte gabim, se unë i egzagjerova pak dhe mendova se jo të shkoj ti shkri. Edhe më beso kam patur aq shumë emocione aty. Kisha një ca miza, njësoj sikur do, domethënë njësoj sikur shkova tek materniteti për lindjen e Damianit, kisha atë moment. Se kishe frikë apo thonë nuk do të mpërqejmë vetja? Jo, frikë, se nuk e kam problem tek vetja. Më shumë se aty është shkon i bën përsëri, domethënë, por më shumë frikë o bobo. Si do dukem? Jo, si do dukem, do kem dhimbje, do më dhëmbje, do më dhëmbje, çai bëra vetes, domethënë nga qefi. Po ishte diçka shumë me shpejt. Ti në një lidhje prej Shumë vitesh. Është gjithmonë dakord partneri jot, Kristi, që ti e përmend gjithmonë me emër, po jo shumë i marrë se ai nuk ka qejf. Nuk ka qejf detaje. Është gjithmonë dakord për zgjedhjet e tua, si duket sikur është shumë mbështetës. Është mbështetës, por gjithmonë ka dhe një luftë nga mbas ndonjëherë për të arritur atë mbështetjen. Kristi është një natyrë shumë ndryshe nga unë, nuk e di nëse ka të bëjë shenja horoskopit binjakët. Unë jam shigjetari, unë jam shumë, jemi shigjetari. Do më kupton ose ka shumë dorë për ata që na ndjekin. Jemi shumë natyra të lira dhe duam shumë atë lirinë tonë, duam shumë të bukurën, të eksperimentojmë, aventuriere, të udhëtojmë. Kristi është natyrë pak më i vendosur, pak më i stepur, i mendon gjërat shumë herë para se të bëjë një veprim. Ndryshe nga unë që nuk e mendoj fare, për shkak që ky veprim mund të ketë dëm edhe unë shkoj. E bëj. Po, nuk e mendoj gjërë.
Po që them, Kristi ka qenë gjithmonë ajo pjesa ime që e plotësonte atë që mungonte te ku vendosmërinë, seriozitetin dhe dashje pa dashje jemi bërë shumë të lidhur padyshim bashk, por edhe konsultohemi bashk, e pyes edhe për vendimet të mia. Është ai nga ato partnerët që të ndihmon me foto, me video, me montazhe? Jo shumë, jo shumë. Mos të bëj si këto që jemi shpirt binjak në këtë pjesë, nuk jemi. Nuk ndihmon, ne duam të vërtetën. Ne madje kemi bërë një video në Instagram që dukemi shumë të lumtur. Unë e thash edhe në story pak me qeshur, dukemi shumë të lumtur në Instagram, duke gatuar bash. Po e kam parë atë video që po gatuan. Ona ka qenë një luftë dhe Kristi do mbrasi kur ta dëgjoj këtë, ka qenë një luftë para se ta bëni atë. Po si të dalim në Instagram duke gatuar, po pse e ke problemi, thash, më është shumë e mirë, të tregojmë pak që dhe meshkuj duhet gatuajnë, duhet bëjmë për shtëpinë, ndihmojmë partneren. Është mendoj nga ky ani, thash, që është një mesazh shumë i mirë që mund t'i japim djegësve, që jo gjithmonë është ajo femra shtëpiake ose femra që duhet rrisi fëmijën në gatuaj etj etj. Shumë e vërtetë. Më pëlqen që gjithmonë ta theksoj këtë gjë që është dhe mashkulli aty dhe jemi të barabartë në shtëpi. Po, do më nga që një luft, por e ka luam dhe u realizua video. Po si ishte kështu kur xhiron në xhirime sipër, ishte i lirshëm? I hyrin që e pastaj... Andi, qëfar për më ka pa në gjithë, po më nëzirë shumë, vetëm pak detajnë e dorës që po gatu. Pa me rakës, po t'ka farit, o shumë, ndërko që kamera në fëtyrë. Ndërko, do me thë nuk e se i ndryshe mëndja, nuk do bëhet blogger. Jo, jo, këtë gjë nuk e do fare, nuk do asë jetë, nuk ka asë Instagram, nuk do t'jetë fare në media sociale, ose në TikTok, Instagram, YouTube, rritë sociale fare. Po nga ty, bezdiset? Kur je gjatë gjithmonë? Bezdiset, kur jemi me pushime dhe unë jam gjithmonë me telefon në dorë dhe të anç, po lej një moment dhe unë të një themë, po shiko kjo është puna ime, unë po nuk e ndava me ndjekësi se qëfar po hata një ndrekë, se ndjekësi që janë mësuar që duhet qikën qa restoranti, sugjerimet, prandaj dhe Instagram njërë, se nuk mund të tregojmë një Instagram do njërë, shiko varë dhe se si njërëzit i ndajnë se qëfar të tregojmë një Instagram, unë jam mësuar që tregojmë gjdo gjë, ndoshta jam dhe gabim, pa dyshim, por këshu e kam rjedhën e ditës time, që pa e kapur kamerë. E kap hapsit. Kur i akoma në gjendje kështu këto pije në temi, ti kap telefonin. Dhe, shiko, kam dhe shumë, Instagrami nuk ti e pa akoma asa të lishmërin. Në udhëtimin që isha me gocat, gocat më vunë në duke, që Angelina ti e shumë më mirë live, se sa në Instagram. Instagram duke është, do shta pak me mbyllur dhe jo shumë vetë vetja. Ndërkoj që në jetën reale dhe me mikeshat e mia jam shumë chill, që ose më ta shuaj tjilë. Për isha këshu, po prit pak, unë kaj sa po bëjnë Instagram dhe po bëjnë shumë. Do mund të kap dhe vetën time të bëjnë monologë dhe të rritë të flasë, të bëjnë humor, nuk e di, nuk e bëjnë dotë. Pra ndaj them që Instagrami, ndoshta një ditë mund të ashrytëzoj dhe 100% për të reguar dhe vetën time, se akoma nuk e kam të reguar, dhe se njerëzit mendojnë se... Ose unë me timen po e bëj, por ende jo. Po, se ti gjithmonë ka qenë, si do që ti e identifikuar si një blogere mode. Mode dhe gjithmonë me ato veshët, me ato imajin e egrë para kamerës, që nuk të qesh buza. Si një modele, ta një dëshofim edhe një Angelina Mami. Po, unë hapa YouTube-in, kanalin e YouTube-it, po kishte donde shumë angazhim, gjithë që unë nuk e kisha atë moment atë energjine dur edhe e lash për gjysëm, po aty pashë fitova gogjan djekse të reja, që më njën ta ma mënyrën si unë komunikoj, si mendoj gjërat, dhe këshu, letja lëmë kosë, ndoshta gjërat bukra në presin. Pa tjetër, po ti kur durove 8 vite pa marrë benefite, tani, se kam problemi. Plasim pak edhe për djalin, dite që është pas pindjes e ti, ka ndryshuar jeta jote. Shiko, Aulona dhe shumë nuk ka ndryshuar. Ka ndryshuar se jam bërë shumë me dhënë bas familjes, bas shtëpis. Me përgjeshme, bas e nërmanisë. Me ndoj gjërat shumë herë, jam bërë shumë me ndjeshme me fëmijet, shumë me ndjeshme me fëmijet. Më parë nuk e kam patur atë ndjeshmërin dhe lidhjen me fëmijet. Tani jam bërë me fëmijet që sa i shikoj në rrugë shumë emocionale, ose kur të gjoj histori në televizor. Damianin, unë gjithmonë para lindjes, ose dhe para se të ngelja 7 zanë, kam patur një parim që ti mos ndryshoj jetën tënde me ardhjen e një pjesëtari të ri në familje ose familjes tënde, por ti përshtatë fëmijën tënde me jetën tënde dhe unë këtë gjë kam bërë. Damianin e kam përshtatur me jetën time, nuk kam patur ato ndryshime drastike që unë dhe të kaloja keqë, ndoshta si dëgjoj disa raste, por thjesht jam munduar që Damianin të përshtatet me mua, me jetën time, me stilin e jetesës tonë dhe ti jemi një familje e lumtur. Kam idenë që duke qenë mamaja e lumtur, babai dhe fëmia do jetë akoma dhe më i lumtur. Ti je ai një mini blogger, le të themi, ëh, sepse e ka nisur mirë rrugën. E ka nisur, po inshallah nuk ndodh si thon disa mikeshat mia që kur të rritet do të thotë Anxhi ose mama, çka ke bërë pse ke shfrytzuar imazhin tim në reklamë. Tani unë nuk jam dakord me këtë se deri në 18 vjeç prindë ka të drejtë të bëj çfarë të dojë. Ashtu, shumë mirë. Po unë këtë përgjigje do jap. Dhe këtë përgjigje jepi, se për atë fëmijë po punojmë. Po. Babi nuk jam mbushur mendje.
shfrytëzojnë po paktën. Po të paktën te Damiani po e shfrytëzojnë në thonjza. Po, se gajsa ka mundësi derisa të rritet e të thotë hiqe pak telefonin. Kur kisha para disa javësh që ishim të ftuar dhe po flisnim, i thash po për një fëmijë të dytë, s'ke menduar dhe ta kur të më thon sponsorat. Të të pyesë ty, ti ke menduar për një fëmijë tjetër? Un pa lindur Damiani dhe pa ngelur Shtatzan, të shikoj se shigjetar që jam, i kam pak me plan gjërat. Edhe Shtatzania ka qenë me plan, pa dyshim, duke qenë se shumë vite me Kristi, më bashketuam edhe 3 vite, thamë, na duhet diçka e re në familjen tonë, na duhet ndjesi të reja, na duhet ta mbushim familjen. Ne kemi edhe qenushën tonë dua, por si do qoftë na duhet edhe një fëmijë. Dhe unë kam dashur gjithmonë 3 fëmijë, ne vetë në familjen tonë jemi 4, 3 vajza dhe një djalë, dhe familja, shtëpia është gjithmonë plot. Në qoftë se motra madhe ka udhëtuar jashtë, jemi ne të tjera që zëvendësojmë mamin. Edhe unë mendoj këtë gjë, po kur unë të jenë një moshë më të madhe, në që ose unë do kem Damianin dhe një fëmi tjetër, ja ti i ki njëri jashtë, qa nuk mendoj, do më thënë, duat kem tre familje të madhe, organizimet të mdhaja, dhe po do i bëj dhe dy tjerë. E ke ndarë? E kam ndarë, më ndolli, qa të ndolli, do i bëj dhe dy tjerë. Kur do e bësh të dytën? Po shumë shpej do e filloj. Po pra e se. Si ti na për afër. Si bëju si këto. Shiko, kur të ta sjelli Zoti. Patjetër, patjetër, po dhe një plan duhet. Ti, domthonë, se më pyesin edhe këtë përgjinin ç'a e do, ti jeni ç'a ti jeni gjithmonë, ti jeni mirë, ti jeni të lumtur. Për një gocë e di unë që e do ti, që ta do shpirti, po dole shuna mos atë. Se vetë shikoj unë kur linda Damiani këtë thosha, po mirë ti të vajzë, okay. Sinqerisht më duke shumë e frikshme të rrisja një çun. Nuk e di, më duke një ndjesi që nuk do përshtatesha, nuk e mendoja shumë mama të zojmë veten me një vajzë, duke qenë se jam vajzë vet ndoshta edhe ndjeja shumë më të afërt. Po do ti që është një ndjesi shumë e këndshme, shumë, nuk e di, më pëlqen shumë. Mendoj që të pëlqen ti është më gocë edhe se bën kombinime më të bukura me veshje. Ndoshta po. Thuat vërtetën. Mi pa hajtë i bime mami këto, s'ka që ka mami verën që më përshtatet. Në fakt, aty do dilja, e ke bërë edhe mami një mami blogger të personaj. E disa qef kishtë të vinde këtu, do vitë takoja u lonë, po kishim babi me vete dhe i thashe, ma shko një bëni një gjiro, aty pini një kafe. Ke qëndër të pare, në fakt që e ke këthyre mami një personaj në Instagram, para a u lonë, asin që ishtë mami në dua shumë, edhe babi në dua shumë. Pa titër, do më thënë gjithë e duam prindrit e vetë, po kam një dashuri shumë të madhe dhe shumë, jo vetëm i shosi prindrit e mi, por shoh dhe si shoqja ime dhe babin si shoku im. Bëj muhabet e shumë lirshëm dhe ndoshta këtë liri që ata më kanë lënë, unë dua t'ja ulë fëmijëve të mi dhe kam një objektiv shumë të qartë se si unë dua të arrij Damianin dhe fëmijët e tjerë që do vinë. Njësoj siç më ka arritur mua mami me babin, se më kanë lënë vërtet shumë të lirë në zgjedhjet e mia dhe asnjëherë nuk na kanë stepur asnjë lloj gjë, përveç se na kanë mbështetur siç e thashë në fillim, si nga ana ekonomike që kanë punuar shumë fort, nuk është se kemi një gjendje ekonomike wow, ama kanë dalë nga vetja vet, kanë dalë nga vetja tyre për të na mbështetur të katërt fëmijëve. Këtë gjë do bëj dhe me fëmijët e mi dhe këtë gjë e kam shumë të qartë. Dhe mami, duke qenë se ne erdhëm në Tiranë dhe nuk ka shumë njerëz që mund të dalin përveç tezës tonë që është larg me lagjen që ne jemi. Dhe aty duhet të jesh ti ajo që ta nxjerrësh mamin, duke qenë se Tirana është e madhe, ne kemi shumë të thjeshtë për të përshtatur me Tiranën, pas jemi më të reja, kemi shoqëri etj etj. Edhe unë vendosa që në çdo event që do më ftonin, unë do merja mamin, dhe në fillim kur shkoja e thosha gocave, jo se s'm lë mami të vi, po e marr se ka qef dali se mos ti kuptoheshin që më shoqëronte mami kudo. Se nuk të linte. Por që domun personi i parë që unë merja në telefon ku më ftonin, ishte hëma, do të vishte ky eventin ku mami thoshte jo, detyrohesha pastaj merja mikeshat e mia që i kanë vërtet të mira dhe ato, i përshëndes ose motrën. Po kjo është shumë e bukur, dhe është me të vërtetë një mesazh shumë i bukur. Shumë, jo, jo, do më thënë, kam idejnë që gjdo kush duhet kaloj sa më shumë kohë me prindrit e tyre, aq sa kemi mundësi, atë moment që ne kemi mundësi ta kalojmë, unë dhe pse jam larguar nga shtëpia, po thuaj se gjdo mbazit e shkoj tek mami dhe tek babi, që sësi kemi afer dhe me zona, por shkoj, më ndimojnë dhe me Damianin, normalisht, tani... edhe kam si moment shplodhja të qëndrimit e mami. Kemi parë në Instagram dhe kemi marrë një gogja shpi, me pishine... Po, ne tani jemi tek apartamenti, por shtëpia po merret për qëllimet të tjera, që ndoshta mund t'i diskutojmë në një moment tjetër, dhe kemi po angazhohemi aty kështu totalisht. Kristi nga mëngjesi në darkë dhe jemi shtrënguar pak. Kur je influencer, duhet një shtëpi që të bësh content tamam. Po, no, zot, me zjo pres të mbaroj që mos të bredh hoteleve, Aulona se vdisha. I kam bërë 5 dhoma gjumi aty dhe 5 dhoma do jenë ndryshe që unë të kem atë contenti që dua në Instagram, se nuk mundem. Thoni pasaj që nuk është punë e vështirë. Është shumë punë e vështirë. Për ta mbyllur, për te të qenë një influencer dhe të pasurit Instagramit që është një biznes. E ke menduar të ishte shumë blogger influencer të tjerë, në basit hapësh një biznes të ndin?
ky ka qenë objektivi im në fillim dhe unë kam thënë edhe në kanalin tim në YouTube kur kisha atëherë edhe flisja që unë dua të hap një brand timin, por nuk e kam atë energjinë dhe atë gjën për ta patur. Kështu që jo, ndoshta mund të kem ndonjë bashkëpunim me brand që mund të kemi një linjën tonë të përkohshme, por jo, nuk e kam atë energjinë dhe unë funksionoj shumë me energji, e dua shumë universin, se nuk dua të filloj të flas për këtë tani se dua nuk mund të dukem çuditshëm para ndjekësve, por që nuk e gjej veten gati për ta patur. Ndoshta më vonë nuk i diet për momentin. Kjo fokusi është Instagrami, blogu dhe vila. Që po bëj? Vila, po. E jep me që rapër në tjere që më të duam. Pra, ndaj thashe. A, okej, që më të duam në një dhombë. Angelina, falem deri shumë. Falem deri shumë, Aulona. U knasha dhe shiova shumë. Edhe unë. Uroj t'ja kërën shuar dhe ju, edhe pse jam e bindur për këtë, ka publicitet dhe pasaj vinë ata dy skandalozët. Mirë brava mish, mirë se erdhët sërish në një tjetër episod të skandaloze. Ne vazhdojmë të qëndrojmë stoik, se Aulona nuk në ka çuar as në Maldiva, as të shkëmbi kavajs. Sepse këto sy kolegë kanë parë Beyoncé dhe nuk mund të shohin ty, se bën glitch gjithë. O zoti madh, sa kështu që e... Ne mund t'jemi kështu pak duke që jemi pak sa rënd, se me zi po presim që t'jemi pa pun dhe të përfundoj kjo emision dhe të vazhdojmë pushimet, po... Jam 100% dakord me kolegun tim edhe ndoshta jemi të vetmit që mezi presim të jemi pa punë këtë verë me këtë ekonomi, por... Do, fillosh punë kamarierë? Po, do shkoj një këtë dhe kam gjithë punë kamarierë dhe ti jemi pyrru të vish si guzhinjerë me që shkëlqeve këtë dasma Arbanës. Shumë bukur, hajde, hajde mbarojmë edhe ti këmë plësojmë CV-n. Bëja gati CV-n, po. Duke qenë se i ftuar jon i përket fushës së astrologjisë koleg, unë mendoj që ne të fillojmë të bëjmë parashikimet tona personale për 12 shenjat. Të trupit tonë personal, patjetër, po do t'i bëjmë. Thash çfarë do thojë ne gjithë zgjuar. Kështu që të filloj unë? Të fillosh patjetër koleg, vazhdo. Okej, filloj me dashin. Do keni një verë të zënë, po se me çam besoj që këtë duhet ta vendosni vetë, se nuk pa themi dot ne. Por kështu që përgatitemi për një verë të nxehtë me overthinking. Si gjithmonë deshrit që overthinking, Demi është i radhës edhe boll shkuatën për koncerte se do vdisni për bukë deri në fund të vitit. Faleminderit. Këtë kemi me mua besoj. Jo, nuk kam me ty. Çdo kohë që Demi është rastësishme. Kalojmë me Binjakën, do keni një verë shumë hot girl summer dhe pritet që të bëni rekorde me manipulimet të sezonit. Bravo. Gafora, ju duhet keni interesi sepse ju jeni mbreti i dramave dhe dashuroni dramat dhe dramat nuk mungojnë këtë verë, kështu që vazhdoni që të doni dramat dhe do t'i keni plot. Kalem të shenja e Luanit, për të cilët me thënë të drejtën është një verë shumë e vështirë për ta, sepse i vetmi Luan që njerëzve intereson është Luizë Eli dhe vazhdon akoma. Deri në 2024, se pastaj besoj se do bie. Deri në tetor kur filloi biku tjetër. Okej, vazhdojmë me shenjën e Virgjëreshës. Kërkesa në treg për ju rritet me ardhen e emigrantëve. Jo, një sekondë, kjo nuk është për shenjën e Virgjëreshës, është për gjë tjetër. Okej, në rregull. Virgjëresha, ju nuk do jeni kurrë të lumtur në jetë sepse jeni shumë detajist dhe jeni shumë të vetkënaqur me gjërat që bëni, kështu që as të verë nuk do jeni të lumtur, vazhdoni me jetën. Ndërkohë peshoja se çfarë do bëj këtë verë duhet ta vendos një herë dhe pastaj ta shohë si do shkojë, por nuk besoj se kjo do ndodhë para 2025-s, kështu që vazhdoj me akrepin, në helmi juaj e ëmbël do prek mjaft persona këtë verë, mande do ju prek dhe juve vetë, kështu që nëse nuk doni të helmoni, chill, shkoni në plazh. Çfarë është helmi i ëmbël? Ta tregoj. Ta tregoj pastaj. Kuptova. Ndërkohë që për Britsjapin, apo jo, më fal, nuk e di pse vazhdoj ta bëj skip shigjetarin. Më fal, Aulona. Po ka një arsye pse e pas kam harruar, sepse kemi një thirrje për shigjetarin, ju lutem mos bëni më udhëtime dhe sidomos pa njerëzit që keni vërdall, pa imam me vete domethënë. Okej, Britsjapi, nuk blen fara para shikimin për ju, sepse edhe këtë verë do jeni në punë në depresion si gjithmonë, kështu që jeni grop komplet. Pse ishte kaq down kur e the? Po sepse jam i përkas kësaj shenje dhe e di të vërtetën. Okej. Ndërkohë që për ju Jorin thjesht janë çumtë mil. Kaq. Sa mirë ti. Peshqit, isha shuar gjithë si shenjë horoskopi, se pesha ka ajo. Jo. Thjesht isha përfundoni në fund të detit ku keni vendin, faleminderit. Shkojmë te astrologu. Duke qenë se për pak ditë ne përfundojmë dhe sezonin tonë kaq të suksesshëm dhe kolegu është shumë i lumtur për këtë dhe do dalim në jetë dhe do dalim nëpër plazhe të gjejmë fatin tonë kismet, ne kemi ftuar një astrolog, siç ju thashë, ju a tham dhe në fillim, që na tregoj pak si do kemi punët këtë verë. Ta fillojmë apo sa fillojmë verën, ta dim të paktën. Hyzgen Dauti, mirë se erdhe. Mirë se u gjej. Mirë se më erdhe. Më falë se kam një replikë me kolegun. Ta fillojmë verën, jemi në korrikë kolegën. Ta fillojmë plajin. Okay. Anyway. Plajë... Po, ke ledzuar diku që po vëshë me qkurtra, ke fatë që ka ardhe me qkurtra. Jo, thjesht përfaqësoj ato që bëjmë plajë, se më vinga dursi, kështu që.
Okay. Nuk është se do bëni shumë plazhi ju shenjat e Tiranës, do bëni në Durrësit para jush. Okay. Ne bëjmë lek. Mjaft. Kujdesani në Durrës, është shumë lokale, është vend zjarri këto. Nëse nuk ka rëndësi, vazhdojmë. Tem tjetër. Okej. Okay. Tem peshorës. Okej. Okay. Op, se do i vjet flaka peshorëve këtë vend. Jo, shenja personit që e ka është peshorja. Peshorja, po flasim për noizin për gjithë ata që nuk e kuptuan. Dhe është verë pak armiqësore, kështu që. Tani, na thuaj pak si ka lindur pasioni jot për astrologjinë. Se ke dalë kështu out of nowhere pas 2020, s'kam pështyrë në fakt. 2021, kam dalë po. Tani shumica edhe më kishin parë në rrjetet sociale, unë kam nisë me rrjetet sociale, me platformën e Instagramit, gjithmonë për qef, gjithmonë just for fun, duke shprehë kreativitetin tim lidhur me shenjat. Më pëlqen shumë astrologjia dhe psikologjia dhe lidh karakterin me shenjën. Më intereson më shumë kjo, më pas kur kam dalë në televizion, jam futë më shumë parashikimeve. Pasioni nisi fillimisht në ato krizat ekzistenciale të adoleshencës. Okay. Si të gjithë. Ku ti shikon kuptimin e jetës, si futesh spiritualitetit dhe gjërave të tjera. Se realiteti nuk bën punë. Është shumë bazik. Dhe kam bërë një tatuazh para se të merrem astrologjinë. Thjesht për shenjën time, për gafarën. Që kam qarë. A më kondërës ishe gjeshtën? Oke, nuk kam problem. Nuk kam problem. E kam blëmë këshu, tem të hapur, tem e lirë. Oke, nuk... Kusha, ha, ha. E se argumentus. Oke, se da një është këtë titulli që a shofim shumë vedave, astrolog. Pa. Qa kualifikim është duhet kesh që ti është astrolog? Tani, në Shqipëri nuk ka shumë hapësira. Kualifikimet bëhen jashtë, merren jashtë. Unë kam zgjedhur metodën e trajnimeve online. Kush e lëson diplomat astrologjisë, merr gjinin apo merr sheu? Se më duket sikur kanë. Nuk e di, ato kanë pushtuar vendin pikërisht. Po ai Jorgo, a vë ska lidhje me ato, nuk ka problem. A bin gjë do të thoj? Se mos bullizoni astrologët e mi kolegë. Nuk i bullizoj fare. Ne thjesht bëmi shaka. Se mos. Okej. Ah, jo, jo. We love merr gjinin, merr sheu. Okej. Okej. Falë. Mirë, me një personale lëri që puna që e ka kështu, ka censur apo të filloj? Po po bëjmë. Ne quhemi skandaloz ata ka censur thot. Nëse online sepse okej. I kthehemi. Temës pra online, përpos faktit që janë më të sakt, përpos faktit që ti ndan edhe mendime dhe opinione me personat si pjesë të grupit ku studiojmë, sepse astrologjia është interpretim. Për posë shkencës, masi ti mëson shkencën që është më bazikja, ka interpretimet ndryshme. Për shembull, dikush e shikon vitin e demit si shenja më me fatë për Jupiterit, por dikush mendon se Jupiteri ka efekte thjesht momentale, nuk është se ti jep fatin më të madh. Pra është interpretimi. Dhe ka subjektivitet. Interesante. A është full time job për ty kjo? Jo, nuk është full time job. Është lifestyle. Okej. Bën le. Kind of. Ka nga këto personazhe shumë që të kontaktojnë në privat. Jo, fali se kam primë, për çfarë më thon kind of? Kind of varet nga pritshmëritë e tua, nëse ti e bën këtë gjë. Unë që e kam lifestyle, di them që leku comes from everywhere. Everywhere, okay, e kuptova. Je qartë koleg, po nëse... të përsiap jam shumë dakord me ty. Nëse ti do e bësh si një punë të programuar në zyrë që ju lutem lini një takim, numri im është këtu, Instagrami këtu, subscribe këtu dhe do presësh orarin, ti mos pretendoj që të bësh namin. Nëse ti e përfaqëson atë fushë kudo që shkon, unë mund vi tani tek ju dhe ju do ju pëlqej ajo që them unë dhe ju do kërkoni një parashikim personal tek unë. Pra ti po na manipulon ne. Ti mendon që unë do paguaj lek që ti të bësh parashikim? Ju manipuloni veten tuaj se intrigoheni nga fjalët e mia. Ti mendon që unë do paguaj lek që të bësh parashikim për mua? Po ai lezon Suzan mirë. Shiko, ne funksionojmë dhe me mik në një herë. Ah, okay. Ah. Do nxirja ca gishta pas nuk lejohet. Ti gjithmonë sigurisht kash nëse nuk ka problem, vazhdo. Vazhdo. Nuk ka problem. Ka ndodhur nga këto personazhe të showbizit që mund të të kenë kontaktuar për parashikime personale? Po, nisma ka qenë në daljen e parë, kam pas personazhe publike që më kanë pëlqyer mënyrën e interpretimit që si flas, sepse të them drejtën, në Shqipëri shumë pak mund gjesh të rinj një dhe persona që e kthejnë edhe në një metodë interesante, pak toksike, sepse I can help you nëse ti donë që ishi jo të kthehet, në sensin, ja, në sensin që një pjesë shumë e mirë janë shumë të interesuar në këto tema, ose për new love, pra në shumë drejtime që shqiptarët i pëlqejnë. A ka pasur raste që ti ke bërë një parashikim për dikë dhe nuk i ka dalë, se jo normalisht të del fix
fjalë për fjalë siç të thuaj dhe të ka kërku llogari. Po, ti më thënë mua që dohet viti im, por mua më ndoj shtëpia. Kjo gjë nuk ndodh për një arsye, jo sepse unë mund të jem më i mirë në botë, po kjo nuk ndodh sepse unë nuk bazohem, nuk bëj parashikim personal siç e bëj në televizion ku them diçka të përgjithshme. E kuptoj. Unë futem tek situatat e tua aktuale, unë nëse nuk t'ja parashikim 100% sakt, minimumi unë do t'jap një guidë energjie që ka gjasa që ti të shkosh në këtë drejtim, mund të të parandaloj, pra janë gjëra shumë të thella që ato e gjejnë veten. Por, në një rast më ka ndodhur, një dhe i vetmi, ajo ishte pak... E njofin? Jo, nuk e njihni. Pak e luhatur? Ishte pak, jo e luhatur, ishte mosh pak e madhe. Jo, duhet, shkrejta, duhet kishte lindur diku ke 70-a. Okay. Edhe e kupt, thjesht nga që ajo e kupton ndryshe astrologjin dhe i pret përgjigjet më ndryshe, nuk pati shumë për shtatshmëri me mua. Tani e kam emailin full, mesazhet full, ku është ky, pse s'përgjigjet, block list. Nuk mund të merrem më me atë. Tezja është kret. Okay. Nëse kalim të tema, për cilën një këtu, hajde herë. Ikim nga këto. Tani duam që të na bësh nga një parashikim të bot. Për 12 shenjat e horoskopit, kryesisht për Demin dhe për Priapin. Kryesisht. Okay. Ja, thjesht kur ti bësh, okay, mund ta fillosh me ne, po pastaj ngatrohej se njerëzit kur e bëmë radh, ngjojnë veten dhe pastaj ikën në shtëpi. Nga tani. Nga e kemi. Hajde nga Demi. Nga Demi me që ka vitin. Bullizoj. Okay. Kryesorja e Demit janë projektet e reja, nismat e reja dhe janë ftesa që ju vinë papritur nga të gjitha anët. Në lidhje me karrierën, mundësitë e reja, projektet. Pra, karriera është në një cikël të ri 12 vjeçar. Do bëjmë lek, domethënë. Patjetër. Feedbacku dhe shpërblimet do ju vinë gjithmonë. Po dhe... këtë verë, për çfarë duhet të jem gati? Këtë verë mos mendoni për asnjë pasoj. Këtë verë bëni qef, miksojeni me karrierën, miksojeni me dashurinë, miksojeni me aventurat, miksojeni me seksin, bëni çfarë doni sepse pra, do jetë shumë rëmuj. Pra kupton për çfarë presesh po. Shumë bukur. Domethënë mami mos ta shofi këtë se sa herë mos jem shtëpi unë do mendoj. Okej. Vazhdo me Briciapin të shisë. Direkt nga Demi te Briciapi. Briciapi ka hyrë në vitin e romancës. Okej. Romancë moral. Nda. E po, pikërisht pra se ajo që ajo situatë toksike, jo, e kam për gjithë ato që na ndjekin që të mos merret thjesht në konversacion personal, ato që kanë pasur një partner ose partnere, i ka bllokuar romancën, ka qenë lidhje toksike, ka qenë lidhje mbytëse, ka qenë një nga këto lidhje serioze ku pretendohet se ti do ulësh kokën dhe nuk do merresh më me asgjë përveç se me situatat familjare, Briciapi ka promovim, ka famë, ka publikim, ato që ka... Sa të ketë mund krad. Gjitha projektet e misura 2 vite më parë, në 2021, se këtë 2020 a e ndritët, do publikohet... Në fanë një gjithë botës në për 2020-ën? It wasn't me, ja. But it was you. Dhe do publikohen të gjitha këto projekte në 2023, sepse do kenë supportin maksimal për të promovuar. Aplikime me jashtë, nëse bukë dëshiron. Odo, amerikane. Sa bukë, sa jeshtë edhe tek shkruas në free time, pas ka me bë këngë. Pas ka këngë magjike. Bravo. Bravo. Ju, si shenjë, doni të kundër të në tua, ju nuk doni të kundër të në tua. Kush është punëtar për sep? Gaforia. Luis Zeli. Më pritë. Më kënë se më shëka. A, po dhe ato janë kundra shenja. Priciap Gaforre, kështu që bën sens dhe gjithmonë ka bërë sens. Dy shenja traumatike që lënë gjurëm dhe që kryojnë ditë shumë. Të gjithë Gaforre, ku do që ndodhen? Kalem tek Ujori. Ujori. Tani e morën nga Briciapi, nuk e morën nga... Okej. Okay. Ujori ka hyrë në një periudhë... në një periudhë konsolidimi situatash, konsolidohen, konkretizohen situatat, lidhjet, kthehen në diçka më solide, më të ndërtuara me një bazë, kemi ndërrim shtëpie, kemi shitblerje pronash të gujorët, kemi marje ambientesh me qira ose ndërtimi një biznesi, pra çdo lloj gjëje lidhet me ndërtimin e bazave. Dhe do kenë shumë fat në dokumentacione, gujorët që ndodhen jashtë mund të bëjnë dokumentat këtë vit nëpërmjet një pune, por mbi të gjitha një martese, sepse është një periudhë martesash. Martoni për letra dhe dashurior, është koha. Edhe me dashuri, po mendoni pak dhe për interesin. Edhe dashuri, se duhen letrat. Motivja i. Për kja është ndën të koleg? Për tja, hënë në kam dash, këshu që okej. Problem, mendore. Jo, kthejemi ke Gaforia, se shumë në latë mrapa. Gaforia. Arruan që imi e të tuar.
Gaforia... Ka marrë emision nga Duart. Po, Gaforia do bëhet virale këtë verë dhe ndoshta gjendja virale fillon nga ky emisioni këtu. Na nxirrni në TikTok nëpër platforma, jepini drejtim situatës që parashikimi më bëj sens, sepse nëse nuk bën sens, Gaforia do kalojë në krizë ekzistenciale dhe do lër punën. Do lë astrologjin përfundimisht pa kupton. Është një vit shumë e fat për Gaforën kryesisht, Demin, Britsjapin dhe Peshkun. Këto do i vendosja on top. Sa po sham Peshkun ndërkohë. S'ka gjë. Ti vini anash për fat këtë verë, po mirë. Pa ishte shenja Demi, pse duhet i vi Demi nga mbrapa? Demi, kur ndodh viti i Demit dhe viti një shenje, ka shumë konfuzion dhe stres, por çdo gjë është në favor të ti. Ndërkohë që Peshku do bësh shumë qef, do ketë shumë socializim, do ketë shumë flirte, do ketë shumë takime, rrjete sociale, udhëtime. Jo, rrallë del nga Guaca dhe këtë verë ndodh kjo dalje e tyre në sipërfaqe. Pas kem njohur peshqit e gabuar këtë jetë. Ke njohur peshq që e kanë thyë atë ndrojtjen maksimum sa s'kan pyesin më fare çka kanë përpara. Po dashi. Tani kthehemi ke baza se shumë e zjatëm dashi, shenja parë, shenja kryesore, ka hyrë një periudhë shumë të mirë financiare. Duhet të investoj shumë në shtëpi, në komfort, në familje, të sidomos edhe mund të jetë periudha e akomodimeve, blerjeje të mobiljeve të reja. Shumë bukur. Pamim që është dash duhet të mrkullej dhomën, më pinga para. Akomodim. E kanë vetë fiksim dashët, shtëpinë, dyqanin, makinën, biznesin, duan t'i bëjnë maksimumin dhe është periudha më e mirë e investimeve dhe fitimet do i vinë shumë shpejt. Do i vinë dhe atyre lekë i papritur nga të gjitha anët. Sigurisht që duhet të bëj një gjë, një punë, një biznes. Nga këto që ti më the mund të kem lekë, s'kam kam lekë, punoj më plak. Është periudhë dhuratash, do marrin shumë dhurata, por çdo gjë lidhet sa kanë investuar më përpara. Binjakët? Binjakët janë në periudhë qetësimi, reflektimi, mbyllje kapitujsh. Po. Se na çoroditën. Binjakët, çfarë do lloj kapitulli që kanë pasur vitet e kaluara, duhet t'i japin një konkluzion dhe një përfundim, sepse po përgatiten vitin tjetër për vitin e tyre. Kështu që çështje gjyqësore, çështje lidhjesh toksike, çështje trashëgimie, do i përfitojnë të gjitha në këtë verë. Bravo. Akrepi? Akrepi është një nga shenjat më 50-50 të kësaj vere. Është shumë vështirë parashikohet, sepse ka shumë fat, po mund të ketë edhe shumë fat keqësi në kuptim jo shumë brenda shtëpisë të rënd. Po unë që kam hënën në akrepi bie që gjysmën e ditës ta kalon në shtëpi, gjysmën tjetër dal. Unë kam ascendentin ti po thua hënën. Ah, okay. Ideja është mos të dalin parashikimi. Jo, ideja është këtu që është viti i karmës për akrepin. Mund ta presi e mira, mund ta presi dhe e keqja. Ti që e sjell keq. Po, si dihet? Është viti kryesor i partnership, i lidhjeve, mund tjetë i divorceve, nëse kanë abuzuar me partnerin apo partneren, dhe akrepat janë shenjë toksike, kështu që abuzues. Ky moment do vi. Unë se di që kam bërë për vetë, dhe asë ti nuk e din që ke bërë. Si në që thije, do kështu që s'kam që karë me të buhe. Jam regu. Do njohim soulmate-at këtë verë. Jam mirë vetë. Bravo. Që ka verë dashurie kjo, se gjithë njerëz që kanë kështu. Gjithë verë. Kapë verë. S'ka gjë, akrepat kanë fejesa, kanë martesa. Të tjerëve apo të vetat? Të vetat, të vetat. Luani? Se si bje kjo të tjerëve? Si, që festen për të tjerët, po ka? A, jo, jo, që kanë vetë. Luani, edhe Luani është një ndër shenjat e favorizuara në stad karriere, në stad konkretizimi, në pika më të larta favorizimi lidhur me të ardhurat, me shpërblimet, stadi më i mirë i dokumentacionit dhe do kenë një rol të ri social në punën ku ndodhen, mund të kenë ngritje në detyrë, mund të kenë gjithashtu edhe një rol të ri në familje, kështu që mund të bëhen prindër dhe të ngrenë në vetën e tyre në një stad më lartë, më të përgjegjshëm. Luani thashu? Luani. Pjesa tjetër që nuk ka gjën Terezi do bëj shef dhe do ketë shumë lek. Pjesa e këtyre Luanëve rinor që... A do ketë në shenjë që do go broke të vitëse? Vigjëreshën. Vigjëreshë, është këtë vigjëreshë. Brock mund të shkoj akrepi nëse ka bërë keq. Dhe Brock mund të shkoj peshorja nëse nuk i menaxhon mirë burimet financiare. Okej. Okay. Peshorja. Me qemi te peshorja. Tek peshorja, peshorja do merret shumë me të ardhurat. Do ketë shumë vështirësi në fillim për t'i menaxhuar, sepse do ketë shpenzime të shumta të papritura dhe mund të abuzojë me financat. Kryesorja është që është një vit shumë i mirë për të pasur intimitet me një partner ose partnere, për të cilën mund të ndajnë të ardhurat bashkë, mund të menaxhojnë dhe ndërtojnë një biznes bashkë. Është shumë periudhë e mirë lidhur me trashëgimit, nëse do merren në çështje të tilla, dhe një periudhë e mirë për të marrë me anën e tyre dhe gjendjen psikologjike, vit shërimi spiritual,
për peshoret dhe duhet kuptojnë se çka kanë bërë gjithë këto vite që kanë abuzuar ndoshta me veten apo me tjerët dhe psikologjikisht duhet marrin ajër, duhet marrin frymë, sepse peshoret kanë një gjë që nuk rrin kur single. Po bra. Dhe sa kalojnë ke njëri e ke kështu direkt ke tjetri real quick what happened? Një sekond, po merr çiko pushim po, vërtet. Dhe është shumë e rëndësishme që peshoria të jetë më pak si përfaqësore. What? Ja, ti je thjesht që sa po than gjoje edhe ti. Nuk e di çka kam me mua. Ose ke pas bësh me peshore. Jo me peshore, jo thjesht fjalin që theti që të bëjmë pak pushim. Pse as ty strihet? Jo. Nuk i rrin vetë. Do lëvizje. Po mirë jet. Kur të vi viti jo ti peshores, maje. Prit një 5 vjet. O zot, mami, okay. Para ka ngelur virgjëresha? Virgjëresha, po. Virgjëresha është një periudhë shumë të mirë udhëtimesh. Treshja, britësia, dem, virgjëresh marrin një fazë shumë të mirë tjetër. Do të gjemi virgjëresh në shenjë. Po, dyshe, jo treshe. Lërë të dimin. Jo, thash për ne udhëtim, o ti. Shiko... Ku kemi virgjëresh në? Asë një. Në shëshëri. Asë kënd. Kërkojmë një virgjëresh. Aman se nuk ti paguim biletat, po leje se janë shenjë kërnace. Nuk e duam. Kështu që... Edhe qajnë me nërë jush... Nuk të mua betin se... Nuk ishte shumë kurnace me thënë drejtën. Po të deshi, pas taj është tjetër mua betë. Po shumë, kur kërkojmë një bëgjëresh që nga do. Nëse e duam, do e konsiderojmë si... Kërkojmë për është e migrim. Pra, do bëjnë lek bëgjëresh atë të vitë? Po, do bëjnë lek. Leku vjen kryesisht në ato që punojnë me jashtë, mardhënje me jashtë, me ato bëgjëreshat që shkojnë jashtë shtetit dhe bëjnë lek dhe pas të kthehen, virgjëreshat që bëjnë punë sezonale, legale dhe ilegale, do ketë shumë përfitim. Legale dhe ilegale, tha, për një sekundë. Për Ronelën, Ronela, do ketë shumë viralitet këtë vetë. Vali nga depresion që shkutur se ka një 2 vjetë grobë, komplet. Amerika bëjnë punën e vetë, që tha për... Se pushoni se Ronela ka bënë nami në këngët. Orë, unë dua, e dashuroj Ronela, në fjeshtë... Jo, e di që nuk e shatë, po në kuptimin e depresionit. No, ajo mund t'jene depresion, po na majnë gjallë me ato këngët e veta. Si bjetë është që të bërë të depresioni që na majnë gjallë, akoma. Po e ka thënë këtë kënga, jo, e shakjate, i futi plumin. Shenjën e shefes. Po, jo më prit, për në fund, të presi shefja. Okej. Nga galën të presim gjithë jetën. Në kusë nga ka ngellur të fshi, peshit e thanë? E thanë. Peshit do i themë se e mora në mënyrë të ndërthurur unë. Peshqit nuk gjezdisën gjë në vitin e tyre 2022-shin, sepse ishin shumë konfuz edhe kishin frik të hapnin apo të mbyllin guackën. Kështu që këtë vit do dalin përfundimisht nga guacka, do i thynë barrierat, do thynë limitet, do kenë sukses, do mos peshqit artist, peshqit që merren në media. Kush kemi peshqit artist? Shkurt. Në thujë Jarkullindin. Alpara mos e është peshq. Në rang botror është Justin Bieber, etjere, etjere. Kapital T është peshq. Në rangë botëror Justin Bieber. Kapital Tia ka koncert. E shumë qartës. Mosëm dhe nëjë peshë tjetë. Shumë bukur. Dhe ideja është që peshit socializohen dhe favorizohen shumë nga mishtë, grupës shëshërore, nga supporti i njerëzve rreth tyre, dhe ka diçka me peshit që do ke një lidit veçant me personat të rrethit familjar të dyta po të treci që janë kushërinjt, ose dhe motra vlezërit, do ke një kriz aty në mesë. Kështu që mos u merrni me fisin ose me njerëzit familjarë, se do njohin shumë tashë theme, shumë lafe. Fisi, Kardashian shqiptar, Ramosa i Hadërgjona i kujdes. Kujdes Alban. Alban kujdes, kujdes. Dhe fundit për ta mbyllur këtë parashikimin, që po bëjmë ne është shenja e shigjetarit që kemi shefen, që ne po e zvunëse ma vash a vash. Shigjetari... Kujdes shfarë thua se po të preta tje jashtë. Oke, shigjetari ka vitin kulminant lidhur me punën dhe përgjësit. Si si shkoj herë gjë kesh, u plak gjithë e mishë. Duket, po të nga i cipi botës në titrin, si mos jetë kulminant. Tani do ndezi ato gazin për të dhëmë punës një drejtim maksimal. Vjetë mund të këtë bërë, po vjetë nuk ka qenë e përshëndruar vetëm në një gjë. Qërë në përmë të emision, kolegë, me këtë gazin. A mund të leshtë të ftuarin të mëroj, vazhdo e falë për shqyqetarin të lutëm, se ka probleme vëmëndje. Mos të them nej fjallë për shqyqetarin të ju amyllë i fare emision. Rini u. Thuje. Mos ja vini re, sepse shigjetari... Në gjithë mos ja vim re, po... Do ju nëzirë i ndritë.
Okay. Do ketë do ketë shumë ngritje pune, shumë shpërblime, do jetë shpërblyese. Amin, amin. Kur, zot. Kur. Është një periudhë shumë e për shoqetarin dhe lidhur me familjen, do krijojë një komfort shumë të bukur familjar dhe mund të ketë atë periudhën e bashkëtesave, fejesave, martesave. Mund të ketë një pjesëtar të ri në okay. Familie. Mund të kenë minimumi një kafsh, maksimumi një fëmijë. Një kafsh dhe morë. Ja tre mace. Okej, njëra nga ata do lëshoja 5 mace tjera. Tashtë si gjetaj t'i rritët shqia. Po, mace të shefes, okej. Okay. Ok, kajsh, nuk kemi hardware. Kene e merak të fundet të kene? Jo, për peshore nga yje të show biznit, tanë të dashur, për peshore në morën vesh që që ka vit, verë, konflikt e shka do më thënë, se noisy po rikuperon ato dëmet që i kanë ndodhur. Po, shpërgjull pak armiqësore. Për akrepin dhe peshoren. Kë kemi në një Olda Gixhari ça shenjë është? Gafore, me Luizin, Gafore, me Hermionën. Se kanë edhe kanë filmin bashkë ato për ne. Si do i shkoj filmin aty, më shef fjalë. Se dy Gafore bashkë në vjesh del. Filmi aty do bëj namin shumë fillim, do bëhet shumë boom në fillim, por kam një përshtypje, një frikë të vogël që kur ta shohin atë filmin, ai kurioziteti do shohet shpejt. Për filmin apo për personazhet? Për filmin, sepse këto presin diçka të madhe se vdesin për ato dy personazhe, por shpresoj që regjizorit i ka dhënë drejtimin e duhur, se kur nxjerrin filma... Do marrin vesh në regjizorit të shihin ç'është. Çfarë mendon, çfarë thonë yjet për çiftin Kiara Luiz? E tha, e bërë cjam gafore. Faktikisht yjet thonë që këto shenja përshtaten, por drejtimet aktuale në tek fati ose tek orientimet që ato kanë, këtë verë jam pak të ndryshme dhe jam pak të kundërta. Që do të thot? Që do të thot, do kënë projekte gjithë cili për hesap të vetë për momentin. Pa, si që okay. Kam pasur, po. Shumë bukur. Ka kemi një personaj të që kemi me rak, mu. Ti kemi të punem që dëjmë ato lekët, kolek, apo do të bëjtë? U me do bëzë ravishin vetë lekët, ok. Kështu fak. Ti mund të presë, është shka gjë. Ato do i vi vetëm dashit. Dashit a demit? Po ju edhe do investoni, mos kujtoti se... Strit leku në gjepte, pas taj ma ca koncert e ikët në iq lek do... Ka thënë Argjela Toska, hargjuej e pare në mos kurse, kështu që... Real leku vetë. Qa shenja është Argjela Toska? Na lërë, ta një se zëmarë me... Amano ti, ju zgjenë shumë falimderit për që erdhe dhe që na bërë këtë parashikim në temperatura 35 gradë Celsius jashtë. Po, do bëjmë, të pa mundur që të bësh viral me këtë parashikim për këtë verë, a i dhe më thënë, sa unë sërse njef njëri, kështu që... Po, dishim ma keni borgj. Çfarë të kemi bërë që? Viralitetin pra. Po, do të postojmë në TikTok dhe në Instagram një 7 herë. Part 1, part 2, Dashi, Demi, Gaforja. Okay. Shumë faleminderit që na ndoqët, që jemi javën tjetër me të tjerë të ftuar, apo me mbyllim javën tjetër. Nuk e di. Jo, se di si e kemi. Çfarë do të ndodhë? Sikur thësh që jemi javën tjetër prapë me Genin për horoskopin. Jo, po çfarë na thuash? Jo, mirë do ishte të kishim këtu se ti po duhet të më keni se vjen sezoni gafores, kështu që un jam më ndryshe javën tjetër. Karikohem nga dielli sepse dielli vjen gafore, kështu që mendojnë të afrova që ti prisha planin që të t'i thoja për ta mbyllur. Mund ta mbylli dhe vetë ai, siç kemi bërë, se ti ky ishte parashikimi për këtë sezon veror për shenjat horoskopit. Bashkë mirë pafshim, ishim me Andin dhe me Kalon. Kalon, në pak si një pa e më. Si sta mësoj për zat kur. E mësoj, e thash sakt. Ju kemi Kalon, s'ka gjë. Ajo është një nga ato këngëtare që mund të qëra këngëtare të brezitar, që e ka njësur gjdo gjë ashtu si që duhet. Fillimisht ka Gjeniu, më pas Ethet e të Premtes, për të prekur skenën e Eurovisionit shumë e vogël. Mua personalisht më mungon në muzik, e ndjek në Instagram, ku është shumë aktive, për them që këngëtare si Olta Boka nuk duhet të bëjmë pauza kaq të gjata në skenë. Kështu që ti do më bësh një premtim publik mua këtu tani, te Koltuku i psikologut. Që në fillim. Që në fillim. Po e pëse është shumë keq. E vërtet, nuk e di pse kam filluar ta ndej dhe unë keqardhjen, edhe sepse më përpara mendoja që gjithsesi ndoshta nuk do i mungoja dikujt. Nga ana tjetër tani kam filluar t'i drejtoj gishtat nga vetja, sepse mendoj që duke u tërhequr, ti si më thën kontribuon në një edhe në një realitet që ndoshta s'të pëlqen. Dhe ty s'të pëlqen. Po. Kështu që jo çdo gjë, patjetër jo çdo gjë, sepse patjetër ka gjëra gjithmonë ka të mira dhe të këqija. Ka të mira te veta. Por si do qoftë edhe është edhe një pjesë që flen me mua edhe hera herës lizohet për të më bërë të ndihem keq dhe pastaj për të marrë atë dozën e duhur që të marr spuntën për të rikthyer. Po absolutisht më mungon mua si fillim. Se te koltuku i psikologut jemi dhe aty gjërat i marrin shtuar, e flasin gjëra gjatë. Pse nëse të mungon? Pse
ti e planon dhe e bën këtë mungesën? Sepse si natyrë nuk i kam shquar vetes gjithmonë egoizmin. Më saktë, gjithmonë jam munduar që në jetën time ti marr gjërat ato që janë prioritete vërtet. Edhe për mua si një fëmijë që gjithmonë përpiqem ta mbaj gjallë, kanë qenë shumë të rëndësishme familja, kanë qenë shumë të rëndësishme bashkëpunimi dhe gjërat që ndoshta për të tjerët janë të padukshme, por për mua janë shumë prioritete dhe kryesore. Edhe për shkak të kësaj, unë nuk i kam dhënë shumë zë, si me thënë, dëshirave apo asaj ambicies artistike. Por që nuk pendohem as pak, sepse sidoqoftë unë jam e plotësuar. Unë jam një olta, jam një vajzë që kam bërë gjithmonë gjëra që kam dashur për te ekranet. Kjo të thotë që nuk do vidhe një moment që unë mund të jem shumë e plotësuar edhe në aspektin artistik. Ke në plan? Kam shumë gjëra në plan. Mbi gjitha sepse do më pëlqente që edhe Gaja të njihte maman si ç'ishte më përpara. Më saktë atë maman që e njohin të tjerët, por ajo ndoshta s'e njohi kurrë siç e njohin të tjerët, por atë që mua më bën të dashur te të tjerët. Edhe kam disa plane që jo gjithmonë janë në dorën time. Për shkak të edhe të bashkëpunëtorëve, për shkak të kohës që ata mund ta kenë pak të minimizuar, por sidoqoftë e rëndësishme është që dëshira dhe vullneti është drejt. Duket sikur i ke hapur rrugë antarit tjetër të familjes që po shkëlqen këto kohë në muzikë, vllai tënd Steve. Po mund të jetë edhe si strategji. Shiko, si më thën, unë besoj shumë që çdo njëri prej nesh ka një kohë që është e ti. E tia dhe është e vetja dhe që duhet ta shijoj. Nga ana tjetër, Stevie përballet edhe me disfavore, si më thënë, më duhet të superoj mua dhe duhet të superoj dhe emrin e babait. Edhe nuk është peshë lehtë mbi Stevin, kështu që në qoftë se unë do isha njësoj aktive në treg, mendoj që edhe për të do vazhdonte të ishte e vështirë. Por ka koinciduar dhe ka rastisur që unë jam tërhequr në një moment ku ati duhet që të shkëlqejë dhe të arrijë ato maja që ai ëndron shumë. Dhe kur të rikthehesh ti do jesh motra e Stevit, jo ai më vllai i Oltës. Unë mezi e pres, sinqerisht, mezi e pres. Do të thënë ta shoh Stevin të përmbushur, e ta shoh sepse mua nuk më mungon, si më thënë ajo, e kam prekur atë pjesën e suksesit dhe kam prekur goxha herët. Dhe jam mjaftueshëm e përmbushur për të mos vuajtur këto komplekse të tipit epitetet apo si më thën përcaktoret e njëri tjetrit. Po që mezi e pres, ti vesh fëmia im i parë, si më thën. Edhe dua që vetëm të shkëlqej. Vetëm të shkëlqej se meriton. Dhe meqense ti e përmendë që e ke prekur suksesin në moshë shumë të vogël, si a ke dalë ti ndryshe nga shumë vajza artiste, këngëtare, të cilat e kanë prekur në moshë të vogël suksesin dhe nuk i kanë ndikuar dhe për aq mirë, nuk i kanë marrë vetëm anët dhe gjërat pozitive. Si a dole ti Olta që në moshën pa bër 15 vjeç, në mos gaboj, 16 vjet, po ka qenë zhvillimi, pastaj bajte në Eurovision, po. Dhe të bësh një hap të marrësh një hap kaq të rëndësishëm dhe të qëndrosh për gjithmonë deri sot me këmbët në tokë. Realisht kur e mendoj dhe shikoj nga jashtë nuk më duket e lehtë. Nuk ka qenë e lehtë. E vërtetë që nuk ka qenë e lehtë, po gjithmonë, si më thon, sukseset ja kam atribuar vetes dhe nuk e kam lidhur me atë që jam dikush për të tjerët. Sepse nëse mendoj që ajo që më kam bajtur me këmbën tokë është sepse nuk kam parë të më ndikojnë të tjerët në rrugën time dhe armikun apo si më thon sfidën tjetër të radhës e kam pasur gjithmonë me veten. Jam fokusuar shumë te vetja, saqë ndonjëherë edhe harroja pse më shihnin njerëzit rrugës. E kam të sinqert këtë. Ne vetëm pastaj kur i thrisa më të thotë, ta mo po dallaj më thiri. Se tash edhe 2-3 njerëz të njohin, kështu që. Por që nga ana tjetër nuk ka qenë as pak peshë fama për mua. Ka qenë si më thën një përgjigje që unë e kam marr për disa pikpyetje gjatë fëmirisë time dhe them që ishte si një merit që ma dha energjia lart, ma dha Zoti, nuk është se unë e kam kërkuar. Cilat ishin ato pikpyetjet që ke pasur ti gjatë fëmirisë? Po, unë jam shumë ndryshe në raport me atë që kam qenë e vogël.
Kam qenë një fëmijë i ndrojtur, kam qenë një fëmijë jo me vetbesim të lartë. Kam qenë një fëmijë që përpiqesha të bëja maksimumin në shumë gjëra në jetë dhe prioriteti ishte të bëja mami dhe babin krenare dhe nuk i falja shpesher gabime vetës. Jo shpesher, po le të themi që nuk numroj gabime gjatë fëmijërisë time. Dhe le të themi që nuk mendoj që shumë e shëndetshme kur i rikthehem, sepse mendoj që çdo fazë në jetën e një njeriu ka të bukurat e vet apo edhe në gabime. Sepse aty më thon, ka të bukurat edhe në moskopçarje, ka të bukurat edhe në lirshmërinë dhe sportivitetin që unë më desh ta mësoja rrugës dhe kam pjesë të jetës time. Faktin që jam një njeri pa komplekse, kush më nje. Pra e shijoj jetën në formën time, po pa u dashur ta vuaj mendimin e të tjerëve. E bëj pa shumë buj, por e bëj shumë të qetë në këtë, si me thënë, jetën më të rritë. Asnjëherë nuk e ke vuajtur mendimin e të tjerëve? Kur kam qenë vogël, po. Kur u bëre Olta e famshme, Olta që ishte edhe më shumë në qendër të vëmendjes. Ajo që mund të më ketë ndikuar gjatë procesit të rritjes, mund të ketë qenë vetëm ideja për të mos i dhënë të tjerëve të mendonin gabimisht për mua, si me thënë, u bë e famshme kjo. Ta shis në e varma. Edhe unë isha gjithmonë ajo goza, shiko, të unë s'ka ndryshuar gjë. Vërtet mund të kem dalë në ekran dhe mund të gjaj më buku nga dritat e njërën tjetërën, po unë jam kjo, po prap kjo goza thjesht. Por kjo deri diku më ka penalizuar duke mos vendosur disa kufin që të tjerë mund të kem përfituar. Por me kohën, një njeri që investon të vetja, arrin të kuptoj se kush ka vërtet rëndësi. Dhe pa tjetër po të duash vetën, filonë dhe ndërton raportet të shëndetshme dhe me njerëzit që ke. Do me thënë gjatë rrugës ke pasur dhe marrëdhënie që janë prishur? Pa tjetër, absolutisht po. Janë shkëputur? Janë pjesë e rritjes, janë pjesë e procesit të njohjes e vetes, të asaj që do dhe të aty ku do të jesh, dhe personi që zjedh të jesh, sepse fundit mendoj që jeta më shumë se sa mundësi, janë zjedhje që çojnë tek mundësi që mund të krijosh vetes. Po, pak të në kjo është filozofia ime të menduarit, po që... Cili ka qenë momenti më i vështirë që ke pasur një jetë? I vështirë ka një problem shumë të madhë me mua. Truri im shpesher i bën skip, si me thënë, ato momentet e vështira të jetës, nuk dua të ankohem, nuk më pëlqen të ankohem, edhe më duket sigurisht është një sfidë që duhet të kaloj. Edhe nuk i kam vënë asnjëherë, si me thënë, kjo është periudha më e vështirë. Por ndoshta do të shenjoja zhgënjime, si me thënë, më të mëdha edhe në raport shoqëror me njerëzit, si dhe në raport në karrierë, kur arrita të përballesha me realitetin se çfarë ishte në të vërtetë, edhe të mos jetoja në atë fluskën e sapunit që gjithë njerëzit ishin me zemrën e pastër apo me ashtu njësoj si sillesha unë me ta. Dhe mendoj që këto mund të kenë qenë momentet më të vështira, por që në thelb nuk janë më të vështira. Kanë qenë, si më thënë, më të domosdoshme për të më zgjuar dhe për të më thënë që shiko, Olta, jeta s'është fushë me lule. Më mirë, i bie që ke pasur një jetë të qetë, të bukur. Se këto janë gjëra të vogla, këto që përmendë. Po që duhet ndihesh me fat? Kur e mendoj që vërtet disfatat janë, si më thën, sëmundje, kur e mendoj që janë mos jesh në këtë jetë të humbësh njerëzit e dashur, absolutisht kam qenë një vajzë me fat që jeta nuk më ka sfiduar me këto lloj fatkeqësisht, por edhe në aspektin tjetër jam munduar që edhe jetës të janë. Do më thënë, t'ja bëj jetën vetës më të qetë. Por gjithmonë gjërat që duken më të thjeshta, është si funa një këngë që vërtet mendon se është e thjeshtë, ama ajo është më e vështirë për të kënduar. Dhe kështu që them se edhe kjo jetë në një mënyrë apo tjetër është më e vështirë për të jetuar. Patjetër. Dhe më qenë se je ulur të kolltuku i psikologut, ti ke qenë ndonjëherë te psikologu? Me të thënë të vërtetën, nuk kam qenë, po kjo do të thotë që mund të mos jem. Nuk asnjëherë nuk i dihet jetës. Kam bërë gjithmonë punë me veten, por do të thotë që mund t'ja dalësha, mund t'i bësh të gjitha gjërat. Kështu që jam e prirur për të ulur në karrigen e psikologut me shumë dëshirë. Nga të gjitha gjërat që thua dhe nga ajo që pak të mua personalisht më ke transmetuar gjithmonë në ekran dhe në Instagram, duke sikur ke përqafuar filozofinë e qenit gjithmonë pozitive. Ja del dot? Ndoshta me të tjerët është më e thjesht, po me veten apo me njerëzit më të afërt, jo gjithmonë janë pozitive. Është si me thënë, është ajo forma e shkarkimit. është ajo forma kur ti
ke nevoj të tregosh edhe anën e errët të vetes edhe të thuash që shiko, unë kam zgjedhur vërtet, por që të kesh të energjin pozitive duhet edhe të karikohesh. Po, për të kariku duhet shkarikohesh, edhe këte e shkarkon të njerëzit që ke. Po, momentalisht e idhi, momentalisht e patjetër të partneri, më përpare kam pas bërë të mamit, të babit e Stivi. Tani pesha me madhe po i ka shkuar Ivit, edhe nuk jam shumë e lumtur për këtë pjesë, sepse ai vërtet më njeh në të dyja medaljet. Edhe mami më ka dhënë një shprehje, thotë Olta, ti sa e mirë ja që keq e bësh. Ashtu, ha? Po, po. A nuk e besoj dot unë këtë. Ajo fytyrë, jo, s'ka mundi. Po, e, kështu e, çik e vështirë për të kuptuar, po. Jo, shiko, ideja është që mundohem ti marr gjërat shkall, të kem një durim edhe të kem një tolerancë. Ama më ka mësuar ky proces rritje që ndonjëherë edhe duhet ta ngresh dhërin. Ndonjëherë edhe duhet ta bërtasësh fort sepse nuk të kanë dëgjuar me atë lloj mënyre. Ndonjëherë edhe duhet ta duash veten, e duhet mendosh më shumë për veten sesa për të tjerët. Dhe për këtë arsye them që ajo është pjesa ime që nuk do doja ta nxjerrja. Nuk jam si më thën krenare për ta nxjerrë atë. Po jeta po spati të keqe nga doja ditë mirë, vlerën të mirës. Kështu që e kam pranuar veten me edhe me ato. Të metat, po tani do i kemi ca të metat, ca të defekte. Po pa tjetër, kush është tani? Që t'jemi ne. Ndërko, mëmësia si po shkond? Sepse dhe dy, më falë, dy këngët e fundit që ke bërë, para një viti ishë një për vajzë, një për bashkëshortin, kështu që dhe ato i lidhe me statusin të në të rilë, të themi. Edhe çuditshme është, që ato këngë mua pëlqejnë më shumë se sa çdo këngë që kam bërë. Është e kuptuash me Olta. Po sa e çuditshme, se më përpara kam pasur le të themi komplekse në të pranuarin e vetes, e kupton? Dhe jo çdo që ju nuk i rikthesha vetes për ta parë edhe për të thënë, ta dëgjoj çik veten me qejf, tani i dëgjojmë. I dëgjoj me qejf. E the mua mirë, mirë, pas ka mirë, ato janë vërtet këngë bukura të dyja, se janë të ndjera. Po, ndoshta sepse personifikon një pjesë vërtet shumë të bukur të jetës time. Edhe e kam ditur çfarë kam dashur të bëj dhe çfarë kam dashur të sjell. Jam më e vetëdijshme. I kam bërë gjërat më me qëllime dhe si objektiv që e kam arritur. Pastaj mëmësia mua le të themi nuk më ka transformuar, po më ka dhënë gjërat që kam pasur nevojë ti merja më përpara. Nëse më përpara isha një njerëz që nuk dija, e thoja me zor fjalën jo, ose nuk doja të lëndoja, si me thënë. Tani, me shumë keqardhje, jam bërë, si me thënë, shumë më egoiste, për të kuptuar që prioritetet janë të tjera nga ato që kam pasur deri dje. Edhe Gaja, më ka dhënë ca guximra, më ka dhënë ca, si me thënë, më ka bërë ta dua më shumë vete, më shumë jetën, dhe ti trëmbem vdekjes vetëm për të qënë për të, ju sepse kam frikë procesin, po sepse nuk e di nëse do jetë një njeri tjetër që do mund t'ja lehtësoj jetën Gajas. Po që jam duke e shijuar, dhe kjo ka qenë Gaja është fajtorja, merrni më Gajën, me mua më shumë merrni vare. Po mirë, shikoj se Gaja tani po rritet, kështu që ka nevojë ajo edhe për pavarësinë e saj. Absolutisht. Edhe ti për pavarësinë tënde për të nuk e di nëse nëse i jepet të kjo përshtypja që mund të jem një mamë posesive apo dua të kem gjërat kështu kurse si. Jo. Kurse si as bëhet fjalë fare. Unë madje doja që Gaja të përjetonte një fëmijëri ndryshe nga unë. Pa presione, të jetë lirë, të jetë vete, afta, kuptoj sa më herët se çfarë do, që të mos ketë një kosto gjatë rritjes, e për të zhbërë ca gjëra që janë bërë gjatë rritjes. Kështu që mua thjesht më ka si me thënë atë njeriu mbrapa, që shoh hapat e mund të orientoj, e mund t'i drejtoj, po prirem të mendoj që fëmijët e din shumë mirë se ku duan të shkojnë. E madje, po t'i kthehem vetes time, di që dëshira që m'jam plotësuar në jetë, m'jam plotësuar pikërisht ato gjëra që kam ndëruar kur kam qenë fëmijë. Kështu që nuk dua ta tjetërsoj. Dua të jetë ashtu siç e ka sjell me misionin që e ka caktuar Zoti dhe nuk dua të jem askush si më e formu. Ke pasur ti momente depresioni postpartum që e dëgjojm shpesh edhe shumë vajzë gra kalojnë? Postpartum jo. Ndoshta sepse më ndimoi kalimi një shtatzanie shumë të mirë. E kam marrë vëmendjen që më duaj gjatë shtatzanisë
dhe e dhash me gjithë qenien time vëmendjen pasi erdhi Gaja në jetë. Po kjo nuk do thotë që unë hera herës nuk pësoj, si me thënë, këto mangësit që më kushtohen, që më vinë nga jeta që rutina që kam pasur më përpara, nga plotësime që njeriu i merë nga kompleksiteti në tërsi të jetës. Dhe nga ana tjetër po prap, dua të jem model, pra dua ta modeloj sjelljen e Gajës nëpërmjet modelit tim. Pra të gocës së pavarur, të vajzës që punon, të një vajze që ka mision në jetë dhe që mund të ta inspiroj deri diku për të arritur e përgjetur veten e vet. Po, marrëdhënia me partnerin ka ndryshuar në pak mbas ardhjes së një të vajzës? Dogënia po thoja që jo. Unë kam përjetuar, le të themi, përpara se të vinte Gaja ne kishim rreth 8 vite bashkë me njëri tjetrin, tani më janë bërë 11 vite. E kam përjetuar atë marrëdhënie në më të mirën e saj, përpara lindjes së Gajas. E kam pasur një shok, një partner, pavarësisht se nuk është pavarësisht ke qenë hermetike gjithmonë. Ta për shumë arsye që lidheshim në mua me Ivin personalisht, po un e kam përjetuar dhe e kam shijuar maksimalisht atë marrëdhënie përpara pra lindjes së Gajas. Patjetër që ka ndryshuar marrëdhënia sepse tashmë nuk jemi vetëm ne prioriteti njëri tjetrit. Është, si me thënë, këto gurët e themeli që hedhim gjatë rritjes së Gajas, kemi lëm pak pas dore vetën, në krahasim me çfarë kemi pas dhënë me impenjimin që kemi pas dhënë vetes më përpara, për t'u dedikuar Gajas, por gjithmonë, ajo që jam e lumtur, është gjithmonë kemi gjetur gjuhën e komunikimit, atë pjesën e përbashkët, dhe e kuptojmë që ajo që na lidhte më përpara vazhdon të na mbajë akoma edhe gjatë këtij procesi, domethënë. Udhtime keni pasur bërë më përpara shpesh. Sa shumë, sa shpesh. Po tani? Po kemi filluar të rikuperojmë. Kjo edhe për faktin që Gaja ka qenë me gjithë, për faktin që kam pas të vështirë ta shkëpuzja, ajo pastaj ankthin ndarje se do doja ta bënte situatën sa më të thjeshtë, u futa me kokë, me seriozitet rritjes, por që e kemi filluar ta rikuperojmë dhe kemi bër udhime. Do të thënë tani je mami që mund të largohesh edhe disa ditë nga patjetër, absolutisht po. Gaja bën 3 vjeç në Korrik dhe them se po të ruash balancën, do duhet që edhe ta mësoj që edhe mami do ka, pra do më thënë le të themi jetën e saj për te të qëndrit mama. Kështu që po mundohem ta bëj ngadalë ngadalë, mundohem ta bëj që të komunikosh me Gaja, që edhe Gaja të përgatitet me këtë pjesë. Në 11 vite që keni qenë bashkë, cili është mësimi më i rëndësishëm që ti ke mësuar nga marrëdhënia? Partnerët marrin shumë nga njëri tjetri gjatë gjithë procesit. Po nëse ka diçka për të cilën unë mendoj që shumë e rëndësishme të paktën në marrëdhënien time është, si më thënë, reflektimi. Nëse njëri nga partnerët ka reflektuar, të ka dëgjuar, të ka respektuar, të, si më thënë, do të përshtatet edhe do që të vazhdoj atë rrugën që keni nisur. Nuk mjafton vetëm dashuria në një marrëdhënie. Dhe pavarësisht se ti mund të duash dhe mund të qëndrosh, po janë shumë pjesë të një puzzle-i që mund ta plotësojnë të tërën. Ama reflektimi, sepse gjatë gjithë rrugës ti ke gabime, në momentet caktuara ke prioritet më shumë veten se tjetrin. Ama në momentin që ti reflekton, mbi si me thënë, kërkesat, mua nuk pëlqejnë ndryshimet, po përshtatjet. Përshtatjet. Se njeriu nëse e zgjedh, duhet ta zgjedhësh me të mira dhe me të qiejtë vetën dhe duhet ta pranosh, duhet ta bësh dillin me veten. Dhe në momentin që ka reflektuar, të ka treguar që do të qëndroj, të do të respekton, të ka dëgjuar edhe shumë gjëra të tjera. Ka pasur një moment të vështirë marrëdhënia juaj në këto 11 vite? Një moment kur ke thënë që, ok, ky është fundi? Ka pasur, absolutisht që po. Është e pamohshme për ta thënë, sepse ne kemi qenë goxha të vegjël, që nga momenti që jemi lidhur, dhe detyrimisht kemi me lidhjen, kemi njohur edhe veten. Por ti prapë të them që gjërat kanë qenë që prej fillimit e deri tani të pandryshueshme. Nuk kanë kaluar, si më thën, ndryshime të mëdha personale. Mund të ketë pasur faza të caktuara që duhet kaloj lidhja. Ama ne të dy kemi qenë po të njëjtët që, si më thën,
e kanë shijuar që prej fillimit edhe po vazhdojnë të jenë edhe tani. U mund të them që ti e pacientja më komode për një psikolog. Ka qenë, e kam shijuar shumë. Po pritani, prit se kemi prap. Se kjo ishte pjesa që ishte më serioze. Tani do ikim te bari, të pim një gotë. Në rregull? Okej. Unë jam betuar se betuar. Mas ka veçur një herë alkoolin, do ta bëj, do ta bëj. Okej. Mos ma prish tani. Jo, patjetër, pa problem. Shkojmë te bari. Qa do pish? Qa do dëshirosh? Oh, ma le mua në dorë. Ashtë ta lëshë që parë. Këshu zakonisht thonë, ose ato që vdesin për të pirë, edhe se kam problem, ose ato që s'pin pare. Ta shi, ku putesh? Unë di që ata që pinë, mund ta keni pijet vetën edhe se ndrojnë. Kështu që ata që s'pin, merë me lëngë, të mishë marroj. Jo, lëngë mishë nuk kemi, Olta. Shumë i mirë për shëndetit. Shatë duash t'i përdojnë. Se nuk i kemë ardhënjet e mira me alkoholin? Jo se se kam provu, jo se se nuk kam pasur, si me thënë, eksperienta, po nuk e shijoj fare. Fare, asë një nuk e ke shijuar? Ku di unë, nuk më, si me thënë, asë nuk ka. Të në përgoja për shofare, asë nuk... Po që vjenë më shumë në qefja, pak të më kusha, sa për bëgzuar. Oke, s'ka gjëmi më për... Për gocën do të apim një një tani, që në fillim. Ua, gjithën e? Po, për gocën. A, prandaj su ti e bëra pak? Po pak për pak, po pak është... O, lele, disi është funksioni për njëzit që spin, me të parën, e ke mjëllë punë? Po, jo, mi jo, me kaq. Po mi gjysmën, gjysmën. Për gocën, Olta. Për gajën? Pa normale, për gajën, ja. Nga Vlora, kur e pyet nga e ti gajën, nga Vlora. A, shtu desën e nga Vlora, pra ndaj i mendu dhe i nashtu dhe ja për gajën, ku të nga roshë, zemra vogët, edhe të bësh e mirë e shëndechme me mamin, me babin, dhe pi u me eksë nuk dhe pishti. Një, dy. Pas me qenë, mëj. Thonë që kjo është bimore. Oke, mirë, ashtu thonë, kushe ka gënyuar? Pse kushe thonë, mi sikur bëhet? Apo jo? Po që bimore mëjë? Apo është jage majsteri? Po mirë. Trova? Merke, merke vesh nga pjetë, të tani do t'i pima bash a bash. Se njerë më ke ardhë, kam sa vite pa t'parë. Si ishte fort e ke zhjo. Po të thash, prandaj të zhjo dha më të letën, më të lezeqmen. Po këndë një episodi kur je bërë tap? Kam i sa të... Në i gjithë sikletëshme, ku dihë, në i gjithë lezeqme, në i story fani? Shumë fani nuk është, si me thënë. Ti është di që mund të keqë një ndër herët e ralla që e kam të pruar. Si me thënë, më kem pyrë një dy vodka, qatë ka qënë a i kombinimi vodka, që ka qënë, vodka lemon, vodka pokotion një gjithë tjë. Edhe, ja kam futë pas taj një tre shotësa absinth. A, po mirë, mashallah! Po pra gjasme si shdi unë, majun, majun dhe... Palosu, lali, pak, vetëm se si kanë që hospital se gjasë me kanë qënë që mund më njëpni, po hajtë, s'ka gjithë, gjithë rruga ishte në që se kishtë në një vizë të bardë, kishtë në një vizë të verdë, dhe ishte... Vida ollëtë, se... Vida ollëtë, apsinti, do më në. Edhe që nga i moment, vetëm kur e ke parasë të shkurpin dhe e ke te i kaluar, edhe ti vetëm emri, jo era, se aroma të vjenë në momentin që ja ke kujtuar emri. Kam e që ndorë. Po qarë bënë kur je në këtë... S'kam nevoj për zotin, s'kam nevoj. Jam shumë... Jam shpirë të peses? Po, po, po. Jam shumë e gëzuar, jam pa komplekse, shijoj, më pëlqen të kërcej, më pëlqen të bëj dhe si më thënë, njashtë... Kontrollit, të dalësh, jashtë kontrollit e të me. Edhe pastaj thjesht deje me aromë që lëshojnë të tjere që kanë tjere. Kur dajnë, jam dhe me deur sa ata që kanë tjere. Po, në njërë gjësikletru, kur je personi e sëllë i grupit, se shikon, se ke? Ska qënë, jo. Do më sëndirë tani, vetëm në në moment të rafë, së është të ka qenë shumë problem. Dhe me thënë, ti, edhe kur nuk pi, e fikë si ajo olëta që unë baj mëndë, se pash për para se të futesh në këtë intervjist, që për mua është një nga, realisht, performansat, jo vetëm të tuat në të bukra, për ka që nga kërcimet në të bukra, olëta të gazolina. O, po, po! Amoja, ulonë! Ja, të da të regoj këtu, e pash, të pse e kam fiksim atë, më ka pëlqyë shumë, aty më ke dalë totalisht nga skemat, nga parashikimet, nga që... E, mund ke qenë një ndër performansat më të guximshme që kam bërë, që njësi nga të që, kjo, po hajtë me jam justifiku me identi që kose, partë po bëjmë. Po, si do qoftë, shiko, unë më ndoj që kur janë gjërat brënda limiteve... Jo, mua më vjen keqë që nuk të kemi parë më shpesh ashtu.
Po, shiro, unë them që gjithë njerëzit kanë mundësi ta bëjnë atë gjë. Pra, kanë unë ja një vete si aftësi performimin. Dhe mund kisha që një performance shumë e mirë. No. Edhe, si me thënë, në këntë mia apo në gjërat e tjera. Thjesht ndoshta nga që e kam bërë shpesh shumë përgjithësi vetë dhe se kam djerë mungesë. Para pasqyrës ose para partnerit. Se kam djerë nevojnë dhe që të ma shofin dhe të tjerët dhe se duke si është është arruar aty në njësirtarë. Qërë do bëje ndryshe ti në karierën të ndë muzikore? O të kishe një shkop magjik edhe kishe mundësi të ndryshoje diçka? Nuk do ndryshoja në karierë, po do ndryshoja një tipar në gjatë asaj faze të, si me thënë, karierës. Mund të isha pak më egoista. Si me thënë, duhet të mendoja më shumë për veten në karierë. Aha, po. Se të dhe gjatë fazës kur i kësë kam qenë karierë, kam menduar, ma kanë marrë vëmëndjen shumë gjyrat të tjerë, që nga qenë pa dukshme, e thashe dhe për para. Po, po të kisha qenë pak më shumë egoista, di që do mund të kisha arritur shumë më shumë gjyra, se sa, që kam bërë tani. E mund kisha shpalosur vetën në shumë dimensione. Si në ata aspekte e performuar, si po thonim, si dhe edhe duke bërë, duke elaboru zhanërët e tjera, do me thonë. Ka momente kur e mendojnë që e thua, o që bësh pishman, ose që e ke këshu si me ke qardhe, apo e shikon si një gjë që e, së ndodhe, punë madhe? Po ka momente që herë thua, pse se bëra, pas ta i thua, po pse e një ota? Pse knaqesh, pastaj es, pas ka bo mirë kjo. E pesa e artikuluar isha që po? Ta ndi dhe një shumë artikuluar. Jo, ta shem, ta shem, po jo, mi asës të bëri efekt direkt. Po për zot të madhë më beso, më besoj se jam robi që merem direkt, më merem qik oksigen, pastaj edhe e ëngra. U zdi ku e lasht, ta shem. E le tek fakti që ke të vjen keqardje, ke keqardje që nuk e ke bërë këtë ndryshimin? Pra, thash, herë më vjen si kur kam, pas të e them nuk pëndojmë për gjërat, sepse mund kënë qenë faktorët e tjerë që s'më kalim për të bërë. Jo, gjitha janë dorën tonë, kështu që. Në Eurovision, do riktheshe? Tani më e pjekur? Thuet që kërë bënd dasmën për të dy të divecje bënd. Pëse din që fse Eurovisioni është aman si dasën, se nuk i ke gjërat në kontrol. Do thua shte vetë me gjithë që të takon për të bërë, është me zjedë me që më e vetëdishme për këngë, me që më e vetëdishme për pjesën e performancës dhe gjërat e tila, po se jo, si kam thënë njërë mundësive, jo. Ose ke ko pa marrë pjesë në festival? Po, pra, po, po. Duhet me studiu i qik. Që edhe kur të shkosh me atë që i ka munguar Shqipëris diri më tani në përfajsi. Qa me ndonë që i ka munguar? Po, si me thënë në këngët më të gëzushme. Unë kam qenë gjithmonë dhe jam fanse e baladave dhe artit të vërtet, po kam kuptuar që Eurovision është fest. Europa atë ka si një mbledhje për të përfaqësuar kush di të bëjë më shumë qejf. Dhe jo të tregoj si më thon ato pjesët e brengës që patjetër janë u mbaroi des, dhe është pjesa ime ofta o zot, sa duket që janë, por aty si fest kam vënë re që ata, do të thënë, kanë qasje më shumë për gjërat ritmike. Festive. Pa, festive. Gëzuar. Ua, ma mbushe prapë? Jo, tani do pim shumë avash. Ti po do shpije me eks, po... Se burare ishte e mirë, ishte e mirë, përndaj vete. Ishte. Por, gjithës si e marrë nuk e kisha, nëse kam pas asjerë në listë për ta pirë. Ka gjithmonë njërë të parë, ojta. Okej. Se thonë që ndoshtë ato pjetë me njërë nuk janë ashtë mirë asa ato pjetë me njërë? O zoti, ma di fut prap, tani po më lërë mua të pjetë. Shpunke, po shpunke, moj. Po kjo për me kjo, kjo më prabë, kjo bubureci këtu. Ishim tek Eurovisione. Pa. Unë personalisht mendoj që kënga jote është një ndër tre këngët më të mira që ne kemi quar... Më vërtet? Po. Faleminderit. Në gjithë këto vite. Më vlerësoj, më vlerësoj. Me të vërtet, më thënë. Edhe më kam qef me të vërtetën. Është vërtet? Është këngë e bukur. Shumë e bukur. Si që fillim kërë njësën në kush është kjo, që është kjo këngë e njërën tjetërën, po është koha i elementi që i vë... Nuk e ke përjetuar atër e këtë, se ke që ndë e vogër, si që përmëndë dhe në përpare. Po, që kam përjetuar është një ndër komentet që mbaj mend që thoshte, shkruam edhe në anglisht, diri botës, thoshte, unë, ndërmjet dhëmbëve të saj, mund të ngas një kamion. E kupton? Edhe mua aty ishe, bap, këtej që kënga, këtej që dhëmbët, këtej që 16 vjeqë, që nuk e donë të të shkonte, do më dhe në kam përjetuar si me thënë atë shpërthimin e internetit në atë fazë, ishin komentet e YouTube-it, kënga doli dhe në YouTube, po që e rëndësishme është që në basë përfaqësimin e Eurovision,
Gjërat u sheshua, arritja në finale e bëri punën e vet. Se mund kishe arritur e shikoj e Mirti. Ta kujtonim akoma. Po, po, po kam qau goti 6 muaj, mi dëgjoj zoti lutje do gjë. Se ashtu ë? Po, po, xhonata, 6 muaj. Çto nat me këngën në telefon? O zoti ma të lutem, o zoti ma të kualifikohem. Qa fletë? Kalama, o aulo, kalama. Jo, kure mendoj, vërtet shumë. Ti apesh një fëmije, 16 vjeç, një loj përgjegjësie që nuk e prista. Te që nuk e doje, pse nuk e di, pse nuk e doje? Shiko, tash, unë me vërtet jam rritur në skenë. Po ta thash edhe që isha një fëmijë me pa vetbesim? Dhe ta thash që e mora si një loj forme që më tha zote, shiko se ti e meriton? Edhe aty mora sa përgjigje? Po, dakord. Por, unë si Olta, kisha shumë qef. Që kur shifsha për shumë këngëtarët ose kur ishte Alban Skënderi atëherë në juri. Ua, sa i gjatë ky, ua, sa që nga këshu, ose... Ka qenë një vit që ka pasur shumë këngëtarë. Kisha qef të shifsha këngëtarët, kisha qef si me thënë... Të njifje, ato që vishë si i dujë si që punë. Me ta, ishte arritje shumë me madhe. Jo, që bërë një Eurovision. Unë kënga ime është bërë fundit në prova në festival. Si me thënë, unë s'kam kaluar një muaj prova që bëhen para prakisht. Unë kam shku direkt në skenë, kam bërë 3 prova, kam dalë në skenë. Luta? Edhe e mbaj mënd, herën e parë isha këshu me dorën këshu dhe një këmë që më dridhe njëra në këto, edhe më thoshte një nga fundëtorët e skenës që e kam pasur edhe gjatë gjeniut, më thoshte, Holta, po t'i rritë në skenë, një gotës, ishe prate, po si ta, po i kësa e këmë, po si thosha unë, që se mbaja do t'këmën. Po se ishte vërtet shumë përgjithsi për mua. E pas taj, kër fitova, jo po, babi vet ka pagu lek, jo po kjo, jo po ajo, adi që më thoshte, mos kujto të dalësh në për intervista. Fare, unë që mbyllja gojën. Këtej që u bëzëlla ma hi, mund të ta ishnin, mund ngri komisioni që mund të ta ishnin, do me të mund në ishnin në qmimin e parë. A që ishe vogël? Po jo... Ta ishnin se ku morë pa drejtësisht. E, se me thanë. Edhe... Si me kontestu vendimin e jurisit cili do një ta shpanin të pavlefshën. Dhe si përfundim... Ti vajte në Eurovision, vude në finale, bërë një... Një super këngë. Edhe për asaj, unë në intervjisë me ty, se ndoshe edhe më nësi isha. Po pa tjetë që ajo ka ndikuar, po... Ka ndikuar, pa tjetë, ka që ngurë themelin karierë. Është rëndësishme. Shumë rëndësishme. Po, për shumbull, nëse ta një TV-tin tjetër vendos të futesh në Big Brother, për shumbull, kënga jote, mund të rikëthet, edhe do e... Po, edhe meri shumë qefi edhe për Luizin që ju bë kënga e tilë, sepse, shiko qa nuk kupton. Kjo nuk kupton që është thjesht që është e kohë, po nga ana tjetër, si me thënë, nëse të ka vlerësuar dje, ke për ta pasur gjithmonë një kohë, kur ke për të kuptuar se cili jenë të vërtet. Edhe kanë përdashur për atë që janë. Që që mund mos këtë që momenti, i atërë që mama, sot. Po momenti jëtë, mund të jetë, e me ndonë të për shumë që të futesh në Big Brother, e njerë. Po të më kështë e pytë më për para dhe kështë e thënë jo kategorikisht, si që kanë thënë të gjithë ata që e kam pravuar. Të gjithë. Kjo zdo të që unë jam po për ta pravuar, si është si diplomate që do them, ma kur si dhjetë jetës, që e kam parë si vjetë si një formë shumë analiste, pra, do më të në e mesyrin qoftë kritik, jo fanse, apo jo e përfshirë subjektivisht, e kam parë si Olta që ka bagazhin qoftë duke njohur televizionin, qoftë duke parë se qëfar kam kaluar vetë, transformimin që kam pasuar në rritjen në televizion, edhe të gjitha këto më kanë bërë për ta parë qik më mirë, por është sfidë shumë në vështirë. Big Brother është mendoj që njëndër sfidat më të mëdha që mund të përjetoj një personazh publik, në syte e publikut. Por, shpesh herë të jep edhe shumë. Edhe të jep, edhe së të jep. Pra, le të themi, duhet të jesh ti i afti për ta shfrytzuar. Por jo kategorike nuk i thua? Jo kategorike, ta shenë në të fazë, nuk bëhet fjalë me gaja njerë. Po, jetë ashtë e gjatë. Gaja dhe rritë. Dhe themë, si është kur nuk i djetë asë njerë. Nuk jetë asë njerë. Partneri jëtë, qarë mund të thoshte për shumë, se të shkosh një ditë e tuash, unë do futem në Big Brother. Nuk besu se do ishte dakord. Por unë e di që Ivin e kam pas në bështetje për shdoj gjithë që kam bërë njetë. Kështu që nëse unë do të doja, të argumentoja, e të thoja se cilat janë ato gjyrate, mija i do e shifte me sytë e mi edhe nuk ishte për që nësë njerë penges. Disit jam ashtë kalan nga brënda, dhe me thënë. Në përgjësi, po të në kalle. Po jo, thjeshtë di të bëjtë të më dëgjoj për gjyrat që kam nevojnë. Dhe nëse do kem nevoj dhe nëse a i do... Po kjo është shumë e bukur, sepse është qelësi për një mardënje të sukseshme. Po edhe a i më dëgjon. Pra edhe a i ka prire të më dëgjon. Për që a zijeni më shumë? Ta një për gaja. Vazhdojmë akoma për... Të prinderimi, nuk jeni dakord për... Të prinderimi.
nuk është se kemi kështu problemet e tjera. Gjithmonë kemi pasur të njëjtën qasje për gjërat, kemi pasur të njëjtën dëshira. Si më thënë, kemi qenë dorë për dorë për të parë një të ardhme të përbashkët që na ka lidhur fiet. Pavarësisht se në karakter jemi të ndryshëm, po sa të ndryshëm edhe të ngjashëm, do të thënë është një puzzle që si ato ingranazhet e orës që edhe fërkojnë po futen ashtu si mirë tek njëri tjetrin. Kush është më tolerant dhe kush është prindi pak më autoritar? Me Gajana? Po. Nuk e di, besoj un jam tolerante, sinqerisht. Yeah. Jam por zotin jam shumë. Çnimi ti je virgjëresh, ti je fiksuar kur u bëre tolerante. Po, në çast se punoj me veten, në çast se jam virgjëresh, kam marr atë aspektin e vet që nëse kam gabime, duhet i përmirësoj të mia tjerë. Jo gjithmonë virgjëreshët kanë të drejtë. Edhe pse këtu për këtë duhet pitur Ivi, po nuk ka gjë. Jam gëzuar këtu për Ivin, ta pim, të ngel hatri pastaj. Po, jo me fund. Jo me fund. Tani ti po deshe, unë ta them. Që u bëre mja e ulona. Po të kam xhamit, kam xhan se je gjithë kjo gocë, gjithë kjo artiste. Edhe unë ti thash edhe. Jo, e lëm ikën kur të viu në një emision që do bësh ti. La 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 la. Se e kanë ka nevojë për goca si puna jote, që mbi të gjitha kanë gjetur misionin e vet dhe e shpërfaqen në të gjitha ato puzzle-at e jetës. Sinqerisht të vlerësoj shumë. Faleminderit. Edhe kam shumë xhan. Shumë. Oh, sa të kemi birë tani, jemi si ato njerëz që fatma, po çfarë do bëj? Po iko me gjithë fatma. Ti e ke gjetur misionin tënd në jetë? E them që e kam gjetur. Domethënë, mua më pëlqen shumë të, si më thënë, të ndihmoj. Më pëlqen shumë që të kem atë pjesën time. Aty i gjej veten. Përveç muzikës dhe këngës dhe gjëra që, si më thënë, ka bekuar Zoti, po nuk është zgjedhja ime, si më thënë, kupton? Po. Çfarë dua të them në filozofi? Është një gjë që më caktuar. Po. Ndërsa në aspektin në tim personal, më pëlqen shumë të ndihmojnë. E marr një lloj kënaqësie në momentin kur vinë në ndihmë. Dhe them se me këtë ide në biznesit që kam pasur, e kam edhe si një lloj misioni, por që nuk është momenti që më futi prapë në qoshtë o kakë. Më thën pritse, nuk e din këta njerëzit. Ti ke pasur një ide biznesi? E mo kam pasur edhe kam. Diçka. E kam, është thjesht besoj dhe shpresoj dhe lutem dhe uroj të jetë vetëm çështje kohe. Çështje kohe sepse si më thënë kam gjetë atë që dua. Atë që do të bësh. Po. Kam pasur shumë eksperjenca, si më thënë kam punuar për te jashtë muzikës. Kam punuar në fushën e drejtësisë, kam bërë 2 vite stazh notarie. I kam prekur, kjo do të thotë që unë i kam mbyllur se dua t'i jap shanse çfarë lloj gjëje që kam, si më thënë investuar. Mm-hmm. Ama, kjo gjëja që s'kam prekur e dua ta preke, dua të them që është ajo gjë. E duket që është një gjë që e paske me vërtet. E kam me shumë qejf. Me qejf edhe. Se ka brenda mision. Nuk ka brenda vetëm si më thënë profesion. Pa. Ka atë gjën që e kam mbartur që prej familjes. Ndërkohë, ti ke një partner për 11 vitesh, ke një vajzë, pas ke bërë një dasë në Molta. Eme. Po që është kjo, po nuk e një qikë turpë? Pse s'ke pasur një dasë në ty? Pse s'kam bërë? Lasim një qikë të një këtu. Po më ka jeti, jo, më ka jeti dhe le, pa martuar. Je... Nuk nësë jam celebruar. Asë nuk e celebruar? Asë nuk e celebruar, pa e vëtetë. Po s'ke turp? Me një atësi jemi. Po të unë azën që ke ndorë. Po këte kam fejeste. A, mirë. Do më thënë e kam marë propozimin për martesë që bërë Amerikont. Edhe, pres një 3-4 vite, po më erdhi shumë mirë, kështu bëra gocë në gocë. Në periudhë pandemie, ashtu jo, ashtu xanin, tash i mund martohesh edhe me fëmijë. Ti mund ta bësh dashurinë edhe me fëmijë. E ke bër në periudhë pandemie, e ke lindur apo në periudhë pandemie? Si më than, 6 xanis, un kam qenë pandemi. Ka qenë mars, un mund të kem qenë 5-6 muajsh, 5 muajsh, 7 xan. Ka qenë përpara. Në korrik të 2020. Tase në pandemi që u mbarsën të gjithë dhe nuk kishin çfarë të bënin, por ti pas ke përpara. Mirë, mirë. Ka qenë në, si më thon, tetor të 2019-s. Pa e ditur pandeminë. E doje, më them, duket që ishte e planifikuar, që ishte 2 vjeç. Po ti e bën, kishte një 10 kalamajtër tani. Po më mirë që merdi tani. Nuk e kam kërkuar, si më thënë, nuk kam qenë se e dua unë, s'do më thënë që është më e mira për momentin. Po. Ti duhet marrësh gjërat që të nevojiten për momentin, edhe shiqur Zotit, erdhi atëherë kur duaj. E ke menduar një të dytë? Një fëmijë të dytë? Po, e kam menduar dhe e kam menduar shpejt, si më thënë, nuk duaj që Gaja të ketë diferencë, ndoshta të madhe, ose sepse ndiqen nga kjo modeli që kam me vlajnë ti. Duke qenë se unë jam 3 vite e gjysëm, 4 vite më madhe se sa Stevie, edhe kisha shumë qef që
edhe Gajas të kishte një gjë të ngjashme, mati edhe gocën e doja të parë, si vetë atë, kisha vetë. Si sikur gocat e ke varësisht i japin një çik një trajt më të. Po që mos të komandoj vllajt, thotë vllaj mat, që shikoj bëk. Se çon atë çik nga natyra maskilist, këto gjërash. Kur është goca e madhe? A, apo ti je se jam edhe një vetes unë. Nëse. Që çu duhet të nisësh punën, sa të mbarosh intervistën? Po, asnjë se di. Alkol ke pirë? Jo, jo, po si bën këto gjë me alkol ne? Ke bën me alkol? Me moj gol. Si të shëndet. Të shëndet me moj vajza me ti. Ndërkohë që na duhet mojën tjetër. Dasmë nuk ma the. Nuk të ka bërë mukajeti deri tani. E bëni? E planifikoni që ta bëni? Siko. Ha masat gjatë e kam të përgjigjet. Siko tani. Në fazën kur kërkonte Ivi, mua më kishin ardhur dasmat majtë hundës. Po nga që këndojën për pare? Tani që më ne jam pushim, edhe as nuk kam kënduar më për pare. Them po, një me mund të bëjmë. Ama po e bëra, kam qek një ndërthurje, si tradicionale, si moderne. Dua për shumë që të fusa elementet traditës e vjetër, si dilte nusja, po dua ta bëj. Jesu, sa shumë gjëra. Sa shumë gjëra. Lërë, po se dua vetë. Flet alkoholi zemër, nuk flet. Ja gëzuar. Po mirë, do me thënë, do e kemi edhe një dasëm. Kismet, jo tashi, asi herë si ditë. Jo, këtë verë, jo, jo, kemi dasë në tjerë. Jo, këtë verë, di, di, se po të që këtë verë do kështë dalë e mi, po do me thëmë brënda një tre vjeqari, po them. Po, po, mi. E, pra. Shiko, do ishte bukura kësha bërë dhe dytin dhe pasaj të bëje dasën? A, hu, pasaj të bësh dhe dytin, do sa të rritet i dyti, shkon shumë vonur ta. Po, tre mi, tre vjetë pra the. Mërënda tre shëtë jemi, tre e kam vajnë. Do me thënë, ti sot në darkë do shkosh në shpi edhe. Ta shë muaj në tjetër. Për të, se jemi në fund, po më bëri për shpi gjithashtu ajo që më the në lidhe me komentin që ti ishte bërë në YouTube për dhëmbët. Ke pasur ti kompleksit të tida, sepse jenë nga të vetmet artiste, personaje, që ke ngellur bio 100%. Pra ti je si që të kemi parë kur ke dalë në skend. Kam pasë. Pa tjetër që kam pasë, babin e kam pasë me thënë atës që jo mi shpirti babi, se shpirti babi nuk nga thënë që e bërë një alkoholi, por më ka thënë jo me keqen babi, se ti aty i ketë veçantën, ty aty të njofin njerëzit, ty aty të vinë të ende, vërtet, është kur jam shumë pa toalet e dhe gjerë, më thënë, qesh e qesh, qesh, edhe njofin nga ndëmbët. Por, nga gjitha ti procesit të punuar në veten, kam arritur të apë në veten kështë si që jam. Edhe këto janë dhëmbët që më bëri Zoti, kujdesem në formë të shëndetshme, kam shkuar në 500.000 dentistë dhe më thonë, i ke dhëmbët shumë të mirë, ja. Po, i ke me thënë drejten, me thënë të drejten i ke. I ke dhëmbët shumë të mirë, më kanë thënë, e pëse ti ndryshon të faceta? Po, bërë si gjithë të tjere, po. Po, pëse ti vë faceta, ku ka si dhëmbjo? Pikërisht. Tashi, vërtet duhet në gjajnë bukur, po edhe njerëzit duhet mësojnë edhe ma të që... Po në gjajnë bukur? Si jam... është qështja, ti në gjajnë bukur. Dhe si ja ke dalë që të në gjajnë zhe ka që bukur në bas lindjes Gajës? Si je në formë? Si është kujdesem si me thënë, jo, ashtë në formë, sa me ndonë, ti në formë e ullonë. Po në formë e ullë, të një shumë mirë. Po, që tonifikime, kemi nevoj, e kështë gjërash, po them që metabolizmi të mirë i kam bërë zmet. Pra, unë nuk e te i kaloj. Pi kështu klorofil, pi... Po për zëmë, pi klorofil. Pi klorofil, pi kështu pi tinktur për, si me thënë, për digestionin, vjenë më pustet me përmëte, për tretjen, ma. Edhe pi shumë gjatë të tjera që më ndimojnë për të pasur një metabolizm të mirë. Në shikoni në formë me orë, të një një tjetër i dhe biznesi. Ja, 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 nuk do përserisim ne kolegët, ja, i duham shumë kolegët. Orë të falimderit shumë, u knaqa e zakonishmë dhe shiova shumë të intervjist. Mu falimderit për këta. Po, pjeta të të fundit, se më këthejet burë i akzuar. Qyqa? Për ty këta. Sa vite këti? Unë kam 13 vite bërë atë një. Po, shkejt burë i tani, ajde ti. U, si su këtë? Të plakeni bashkë muja ullona? Atë lumë goja, po unë këtë për ty bëjpi. Edhe për amaren. Mirë, edhe për amaren. Në qënë të filluam për Gaja, edhe për amaren, se realisht është një ndër vajzat e vajzave të showbizit që sinqerisht e vlerësoj. Ti nuk e nga Vlora për vete. Jam Tironcë e vlerë. E pra, kështu që të shkiqike këto. E di, e di, se po ma bërë në andi këshu. Po e di më që është... Po ka marrë nga burri. Ke marrë nga burri për nga që po ngrije doldi, pje. Pje! Po që të nga burri nga vjerë. Se aji, atë e kemi në krye. Mirë marrë dhe njët? E kam shkëllqyre. Për zot në marrë. Po, i kam shpirë të zemër dhe gjithashtu dhe ata. Sa më kështu duhet ambyllë, pije po të themë, zë më ëjnëte, po e bëmë shta që nëherë gëzuar. Për amare. Për amare, mija. Falem dhe shumë që nga kërë ndjekur dhe këtët martë, ishim Olta Boku në intervjist e kam shijuar pa fund, do shijemi sërish të martën tjetër, ora 21 në ekranin e mëtë së në televizion. Natën e mirë.